Mirëmbrëma, nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion, një emision të anunçuar tashmë që lidhet me ato që mund të konsiderohen dilemat që ka nisur mbas intensifikimit të atij që quhet arsimi i lartë privat, që do thotë numri i universiteteve, cilësia e universiteteve, sa ka ndikuar kjo në shoqërinë shqiptare, cila është risia që ka sjell hyrja dhe ai që mund të quhet konsolidimi ose fuqizimi i arsimit lart privat në Shqipëri, ai ka dëmtuar arsimi lart privat, arsimin publik në Shqipëri, pra a ka hyrë në atë që mund të quhet pjesa e tij dhe mbi të gjitha a ka ndikuar pozitivisht apo negativisht në cilësinë e studentëve që diplomohen në këto universitete, por dhe ato publike, sepse janë një farë mënyre si dyen komunikuese. Natyrisht që ka shumë paragjykime në këtë mes, në momentin që ne kemi shkruar temën e opinionit në faqen tonë në Facebook, opinion tvklan, ka pasur mjaft komente që mund të shihni mbas shpinës time, pjesa më e madhe e cila pikërisht ka këtë dilemë. Pra ka shumë njerëz që i kontestojnë, ka shumë njerëz që i quajnë një zgjidhje shumë e mirë, por cila është, ose cilat janë dy, po i quaj filozofit që janë dilemat dhe njëkohësisht ato që mund të konsiderohen arritjet. Për diskutuar mbi këtë çështje, unë kam ftuar 6 persona, para se të nisim me prezantimin e tyre, do doja një moment të lidhesha me gazetarin Adri Nurellari, që është duke administruar faqen e opinionit në Facebook. Po Drini? Mirëmbrëma, Blen, përshëndetje. Ka dhe diçka thelbësore që në vlen që ta kujtojmë që në fillim faktin, nëse ata që na ndjekin do të zgjidhin një universitet privat apo një universitet publik. Pra kemi bërë një pyetje. Ne kemi bërë një pyetje dhe kemi gati 300 klikime deri në këto momente, meqense pyetja është bërë vetëm pak minuta më parë, ka 300 klikime dhe nuk dua të ndikojnë në opinion, megjithatë shumica e atyre që kanë votuar deri Mos ma thuaj tani në fund. Megjithatë ajo është e dukshme nëse klikon në opinion tvklan. S'ka rëndësi, mos ma thuaj pas shpine ke komentet të paktën ato që kanë mbritur. Po. Çfarë thotë Çili? Esenciale për kolegun Drini. A ka mundësi që variablin do të zgjidhë universitet publik dhe privat, ti bëni edhe një variabl të dytë, nëse të dy do të kishin çmim tregu, kë do të zgjidhnit, sepse sot zgjedhja është njëri është i pakushtuar. Njëri është frit, tjetri është me kosto. Pra ka rëndësi dhe ky variabl. Shtoj Drini, po të ishin shtoj këtë. Të dy me çmime normale. Nëse do ishin me çmime normale. Shtoj edhe këtë opsion. Ndërkohë Drini, të lutem, në gjatë kohës do kemi një lidhje, do kemi sërish një lidhje në fillim pjesës dytë, do më thuash disa komente pikante dhe ecurinë e sondazhit, apo jo? Okej, dakor. Ndërkohë mos ma hiqni këtë pjesë, një ndër dilemat për shembull që lidhen këtu, nëse i kemi pyetur që jeni pro apo kundër, dikush thot kundër, dikush thot pro, por me kontroll të rreth shtetëror, thot shteti duhet të qëndrojë mbi krye këtyre institucioneve. Ka thot disa të tjerë që thotë është e palogjikshme të jesh kundër sepse kështu ndalohet dia, por edhe këto universitete janë hapur, Shqipëri janë thjesht pastrim parash dhe dhënie diplome pa merit. Ka të tjerë që thot pastrim, mos ma lëvizet lutem. Ky është një problem për ne, thot shumë shpejt ignoranca do të mbys Shqipërinë, cilësia e diplomave lë për dëshiruar, thot dikush, ignorancë nuk është studiosh, qoftë në privat, thot, ignorancë është thjesht kundër dijes, e tjera. Në fakt, një nga dilemat më të mëdha lidhet me cilësinë që prodhojnë universitetet private. Për diskutuar pikërisht me këtë çështje, unë kam ftuar thash 6 persona, duke nisur nga zoti Fatos Lubonja. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Lubonja. Skeptik ndaj çdo gjëje private në parim, por edhe ndaj universiteteve në veçanërisht, apo jo? Ja, nuk është çështje skepticizmi, është çështje parimi, mendoj unë. Domethënë, një nga gjërat kryesore që për cilën kam ngulmuar për universitetet publike dhe jo për private, ka qenë ajo që arsimimi është një drejtë nga drejta themelore të njeriut, është një drejtë që duhet të ushtrohet mundësisht për të gjithë, sepse gjeniu del edhe nga i varfri dhe nga i pasuri, pra shoqëria duhet investoj për të gjithë dhe në këtë kuptim, pra kjo e drejtë themelore me privatizimin, në një farë mënyre me polarizimin në shoqërisë, heq shumë mundësi për njerëzit që t'jenë të barabartë përpara kësaj të drejtë themelore. Më nxjerrni pak grafikun e studentëve, lutem po. Siç është kjo dhe edhe ajo e shëndetësisë. Janë dy nga gjërat bazë që, si thua, ndërtojnë një shoqëri të shëndosh dhe të balancuar. Në këtë kuptim, ky është parimi. Shive si është çështja e numrit aktualisht, zoti Lubonja. 87.8% ende janë studentë universiteteve publike, vetëm 19.2%, kjo thela e vogël e tortës, është aktualisht frekuentuese e universiteteve private. Tani, unë me thënë drejtën këto shifrat ne jemi aq të konfuz sa në gjë. Por unë t'ju them këtë për shembull, që nga sa di unë nuk kam dëgjuar për gjimnaze, unë dija një 6-7 gjimnaze në Tiranë, që i njohim që në kohën e Enver Hoxhës, Petronini, Sami Frashëri, e ca, ndoshta ashtu dhe në një tjetër,
Dhe unë di që nga 7-8 gjimnazi që kemi një 20 universitete private. Arsimi mesëm po. Nuk di se ç'është ky raport, është një anomali e paparë, domethënë, nuk shtohen gjimnaze dhe ka 40, po them 20 universitete. Në mënyrë ndoshta jo të saktë, po e din pikërisht këtu na duhen ato universitete private. Tashi hajde ma shpjegoni ju këtë. Një minutë, Henri Çili, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Qëllon që ta marrësh diplomë në universitetet dhe pa mbaruar shkollën e mesme? Absolutisht jo, paktën në... Se ky ishte pa shumë sensi Lubonjës. Të diplomohesh pa shkollë mesme. Ma shpjegoni ju, se unë se shpjegoj do. Duhet bëja 2 saksimit, pak universitetin tonë dhe në grupin universiteteve të cilët jemi grumbulluar në një konsorcium Universitetit. Në fakt, do janë fillim flisim për parimin e privatit, do më thënë arsimit privat, pasaj konkretisht për po. Ka një pasaksi Lubonja, nuk është se ka pak gjimnaze, ka rreth 170 gjimnaze private në Shqipëri. Pra nuk janë vetëm 28 universitete private. Private në Shqipëri, unë fola për Tiranën, në gjithë Shqipërinë, mbi 170. Së dyti, vërtet janë një numër licencash rreth 40 ca, por shumë prej tyre janë pothuajse një dekshe. Pra, universitete universale, me më shumë se 2-3 fakultete, nuk janë më shumë se 10 ose 12. Tjerat janë shumë të specializuara, pra vetëm për diçka. Janë specifike. Janë specifike, janë praktikisht fakultete ose skulle të vogla. Pra nuk është një numër aq i madh. Së treti, ne nuk duhet humbim sensin e sasisë në si vlerë absolute. Ka një shqetësim shumë të madh, gjithë jemi të shqetësuar ose i përgjigjemi kësaj gjë, por bëhet fjalë për 10-12% të tregut të STR-s dhe gjithë ditën nuk ka 20% tregut të aty, 19,2%. Po ja dhe qoftë 20, 8-10%, si thua. 20 në 5-6 vjetë, në 5-6 vjetë, ndërkohë, pra është një pikë ujë në të tërë, ndërkohë që ka një pak. Po në botë sa janë balancat? Në Portugali, për shembull, është 20%. Adri Nurellari, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, se ju direkt, po. Në Portugali, për shembull, është numri i institucioneve private të arsimit të lartë janë 101, dhe ka të paktën 21% që janë studentë në total, në shkolla private. Në një vend më të ngjashëm me tonin, që është Polonia, ka diku te 400 institute që japin diploma të universitetit, pra ose diploma të arsimit të lartë, dhe ka diku te 33% që janë studentë të universitetit private. Kështu që ka një tendencë në rritje në përgjithësi të arsimit privat në mbar Evropën. Përfshi dhe vende që deri diku mbaheshin si vende shumë etatiste me një sektor publik shumë të fortë. Përfshi këtu Austrinë, Gjermaninë, ku ka një rritje graduale të ndjeshme të arsimit privat dhe studentëve si përqindje. A mund bëjmë edhe një dallim tjetër, me qenë se janë këto shifra? Se e shoh që do i përzjeni temat, se desha në fillim principin do hyjmë dhe të cilësia. Kur të diskutojmë, mirë është kemë parasysh dhe këtë, se që kuptojmë me private në botë, që kuptojmë me private në Shqipëri, dhe në disa vëndet tjera. Do më dhënë, kur flitet për private në SBA, që merret si model, Harvard University apo Boston University, nuk bëhet fjalë për ndërmarrje private nga biznesmen dhe aksionistë që futen aty dhe kanë përfitimin e tyre, po bëhet fjalë për non-profit organizations, do më thënë ata ku ka filantropi, ku një milioner hedh 1 milion, 2 milion, 20 milion dhe ka drejt vetëm të vendosi një antar bordi, dhe antari i bordit mund të ketë një rrog, pra fitimi që vjen nga këto universitet, nga parat reinvestohet si pasuri e kësaj NGO-je të madhe në studime, në administrojnë pra përmes bordeve që ndrojnë ndryshon. Bordeve, se ka dhe kjo shumë rëndësi për të pasur parasysh dhe universitetet private më të qëndrueshme që ka Amerika, kryesisht janë të kësaj natyre. Të mbaroj një moment me prezantimin. Iris Luarasi, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Pedagoge në Universitetin Publik për një kohë të gjatë. Zoti Astrit Veliaj, administratori Albanian University, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, zoti Veliaj. Zoti Çili ishte administratori Universitetit Evropian Tiranës, lash për në fund zotin Bardhyl Musai, këshilltari kryeministrit për arsimin. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, zoti Musai. Pyetja e drejt për drejt është tek ju. Sa universitete private kemi sot në Shqipëri? Ndërkohë ju mund të nxjerrni listën mas shpinës time. Në qoftë se doni një shifër të këtyre universiteteve, ato janë të regjistruar 46, aktive janë 35. Por më thënë 46 janë dhe aktive. Janë të regjistruar të licencuara, por nuk zhvillohen aktivitet disa prej atyre dhe student të regjistruar kanë vetëm 35 prej këtyre institucione. Unë do të thosha ne do të mbas shpinës time është lista e universiteteve me numrin e studentëve. Zotë Fevziu për disa terma. Ju përmendni universitete private. Në fakt, ato janë institucionet arsimit lartë privat
që në bazë të ligjit që kemi ne, ka universitete, po ka dhe shkollat larta, akademi dhe kolegje. Sepse fjala universitet përdoret gjërësisht. Në Shqipëri të gjithi përmbledhin me universitet privat, si kurse dhe institucionet e tjera publike i përmbledhin po ashtu me fjalën ka mbaruar universitetin. Dakord, po t'jemi të qartë në terminologji në bazë të ligjit që kemi ne. Këto janë institucionet e arsimit lartë privat në Shqipëri, të tilla. 26, 35 aktive. 35 janë aktive. Që kur ka filluar të parat? E para ka filluar në vitin 2002, me atë që quhet Universiteti i New Yorkut. Pastaj ka filluar me të tjerat. Pra unë do të thosha që në arsimin e lartë në Shqipëri nuk ka në një tradit të madhe të arsimit të lartë privat, sepse nga 2002 deri në 2012 janë 10 vjet, dhe arsimi i lartë privat në Shqipëri ka filluar me vonesë pas revolucionit demokratik, pas 92-shit kur u bën zgjedhje para pluraliste, dhe ka disa arsye për këtë pse doli në skenë arsimi i lartë privat, pse doli me vonesë dhe cilat janë problemet. Dhe e dyta, unë do të thosha, për të informuar edhe opinion dhe për të qenë korrekt me njëri tjetrin, ne duhet të përmendim problemet që ka arsimi i lartë në Shqipëri dhe të mos i marrim në blok privati, që ka një përqindje të vogël, aty është 19% Por, ju them, në këtë vit akademik ku jemi, regjistrimet në arsimin e lartë privat në Shqipëri janë më pak se 10%. Shiko, dakord, por duhet kemi parasysh. Me statistika. Ne flasim, pra unë ka marrë shkak nga një, po e quaj her pak knaqësi, her debat, që shpeshherë ka shkruar dhe nivel të lartë politik, që konteston cilësinë. Pra, perceptimi një pjesë të publikut është që arsimi privat ka prishur cilësinë e një studenti diplomuar në fund të tij. A e kam gabim, a e kam drejt, ju mbeteni për ta sqaruar. Më fal, zoti Nurellari, se desha të bëj një zoti Veliaj, Albanian University, 4056 studentë. Mungon Universiteti Beratit, që është me 4000 studentë. Mungon Universiteti Beratit me 4000 studentë. 4000 studentë? Universiteti Beratit. Të tjerë? Po, të tjerë. Pra përveç 4000-ve që keni në Tiranë, keni dhe 4000 në Berat. 4000 studentë në Berat. Keni dhe një. Si? Përqindet janë gabim aty, janë gabim përqindet jemi ke 29%. 29%, njoftim zyrtar kam. Zyrtar, po. Si? Shifrat e zyrtarëve tanë. 4000 studentë në Berat? Nga vinë? Nga gjithë Shqipëria, nga Kosova, Korça, Gjirokastra, Tepelena. Ka kapacitete? Nga Tirana janë 160 studentë që shkojnë Berat. Ka kapacitete pedagogjike? Absolutisht shkojnë 50 pedagog nga Tirana çdo ditë. Vjen e vinë nga Tirana. 50 pedagog nga Tirana për ditë në Berat, ku janë grumbulluar 4000 studentë. Përse në Berat? Ishte më lehtë investimi, ishte pikë më afër? Sepse atje u dha një mundësi asaj krajine, që defavorizuar për një periudhë gjatë për sa i përket arsimit, ju dha mundësi me tarifë sociale, që është 20% më e ulës se tarifat janë sot në Tiranë. Pra në Berat, një student paguan 20% më pak për të njëjtën vlerë. 20% vlerës ka. 20% të vlerës. Në kufirin e pagesës së shtetit. Pra 80% më lirë se në Tiranë. Po shkojnë në Berat. Kjo është arsyeja që shkojnë student nga Tirana në Berat. Po. Nga Durrësi, Rrogozhina, Fieri. Pra ju i bjeni ti një universiteti më i madh, sepse unë këtu shoh që është Kristali me rreth 8000 studentë. Ke 8000 jemi. 8000 ju, 8000 thot Kristali, këtu nuk e di nëse është e saktë përcaktimi, i bie të jetë universiteti më i madh. Në fakt, pyetje drejt për drejt, zonja Luarasi, ju jeni pedagogë në universitetin publik. Hyrja e arsimit privat e ka cënuar cilësinë e arsimit në Shqipëri? Unë them që pa diskutim ka ndikuar në cilësinë e arsimit në Shqipëri. Pozitivisht apo negativisht? Në disa raste pozitivisht, në disa raste negativisht, sepse unë do thoja që ne nuk duhet bëjmë një gabim dhe t'i fusim të gjitha universitetet private në një thes të madh, sepse duhet bërë dhe me zgjidh këtyre 46 ose 35 universiteteve private, pa diskutim që ka disa prej tyre që performojnë mirë, ka disa prej tyre që shesin diploma. T'i fusim gjitha në një thes, unë them që... Ka që shesin diploma? Po, tani, unë nuk di të t'jap një fakt për këtë, po kjo është shpesher fryma e diskutimeve të pedagogëve në për kafene. Mund t'jetë që të shkollojnë me kod shpejt. Kështu që
do me thëmë, unë them që kjo patjetër që ekziston. Kjo patjetër që ekziston, po që nga ana tjetër nuk do thoja që ky është një fenomen që ndodh ke gjithë universitetet private, sepse pa diskutim pedagogët korruptuar ke edhe brenda strukturave të universitetit publik, kjo është e pa diskutueshme. Kështu që nga kjo pikpamje, shumica e këtyre universiteteve, unë do thoja me aq njohuri sa kam unë në këtë fushë që nuk është se performanca e tyre është e krahasueshme me universitetin publik, që do me thënë, në momentin kur ti hyn në treg dhe nuk hyn me të njëjtin standard, pa diskutim që kjo dëmton tregun, ë? Pra janë me standard më të ulët se publiku. Një pjesë. Fat pjesa më e madhe. Po mendoj se pjesa më e madhe. A mund të shpoj diçka në fakt, një në problemet që ndodh dendur në debatin publik është që kur flasim për universitet publik, gjithmonë mendojnë Tiranën, e cila ka relativisht kuadro më të mirë, ka një traditë, ka dhe studentë të përzgjedhur, të cilët garojnë për të futur aty. Në fakt, do patë parasysh që Shqipëria ka universitete publike, periferike, që janë krejt jashtë kontrollit, edhe kanë nivele jashtëzakonisht të ulta, qoftë edhe të administrimit, qoftë të cilësisë, qoftë të kuadrove. Dhe ajo që është për të ardhur keq është ka një disproporcionalitet për sa përket vëmendjes publikut. Jo vetëm që lidhet me përqindjen e studentëve, po edhe me faktin që normalisht vëmendja e publikut, vëmendja e analistëve, vëmendja e shoqërisë civile në përgjithësi do të jetë atje ku shkojnë taksat. Atje ku shkon përgjegjësia drejt për drejt, administrojnë parat tona. Përgjegjësia do jetë në të gjithë drejtimet. Ndërkohë që marrin një diplomë dhe ndërkohë, më fal, ata mbaroj pak lutem, unë s'ndërpreva. Marrin një diplomë, shkon vëmendja te të gjithë. Mirë, mund të vazhdosh? Po. Pra, elementi i parë është ç'bëhet me taksat tona, dhe kjo do të jetë edhe edukata qytetare që do të imponojmë neve dhe vëmendja, presioni kryesor do të jetë cilësia e universitetit ton publik. Së dyti, do të patë parasysh një dimension tjetër që shteti përgjegjësinë kryesore ka për individët që janë deri në 18 vjeç, ku mund të sillet si prind edhe të kujdeset në mënyrë të drejtë për drejtë dhe intruzive, paternalistike dhe tjerë të nxjerr shteti nga kujdesi. Jo, absolutisht, por nuk ka atë lloj ndërhyrje, sepse kur mbitet 18 vjeç je i vaksinuar, je i pjekur, ke ballafaqosh me ligjin, kështu që vendimet që merr një individ që është mbi 18 vjeç janë vendime të cilat ka më shumë përgjegjësi individit se sa shteti. Është ndryshe kur është poshtë 18 vjeç. Po, ama nëse individi si thot zonja Luarasi, për një vit bëhet jurist. Ajo shkelje ligji, ai person do të ballafaqohet me ligjin sepse ka një ligj që e rregullon atë gjë. Jo, nëse ti nuk i ke dhënë arsimin e dur dhe e ke bërë Nëse një person merr ai njeriu është me diplomë, ti e ke bërë mjek, ai të operon edhe të vdesë, e kupton? Ka një disproporcionalitet vëmendje. E para njerë, sepse për mendimin tim, arsimi para universitar do të marrë maksimum në vëmendje, sepse aty shteti ka rolin kryesor, duke qenë se janë të mitur. Dhe së dyti, kjo vëmendje e tepruar tek universitetet private, të cilat i kanë edhe të mira të këqijat, jashtë përgjegjësisë ata që harxojnë taksat tona. Dhe në fakt do të thënë që shtimi i madh, zgjerimi i madh dhe masakrimi i cilësisë së arsimit të lartë në Shqipëri ka ardhur në universitetet private, sidomos ato periferike ose filiale të universiteteve qendrore. Kështu që do të bërej qartë kjo gjë që vëmendja jonë është aty ku janë taksat. Kurse për sa i përket mënyrës se si sillen njerëzit si aktor të lirë në shtetin shqiptar dhe vendosin të vënë një universitet, qoftë edhe një universitet të dorës së dytë që nxjerr diplomën në mënyrë të papërgjegjshme, ai mban përgjegjësi personale në mënyrë se si ai ka bërë të zgjedhje. Unë nuk mendoj që mban universiteti përgjegjësi personale. Ai individi përgjegjësi personale, se kjo do ishte nonsens. Në momentin që individit që ti duhet ta respektosh ligjin ti vetë. Në momentin që ti më ke certifikuar mua, përgjegjësinë duhet ta mbani juve se më keni certifikuar. Kështu që tashi të lutem e para njerëz se nuk vlen justifikimi edhe krahasimi Harvard me një universitet periferik. Në një restorant privat. Jo, më vjen shumë keq. Fast food, suflaqe. Ta mbaroj unë çik tani, se tani e kisha unë radhën apo jo. Tani në momentin që ai njeriu është me diplomë, edhe shkon pranë administratës shtetërore, shkon pranë një privati për të kursuar, mjek që është e tmerrshme se ka drejt lidhje me jetën tënde, ai njeriu ty të merr në qafë, kupton, sepse administrata e spitalit thot po, kishte rezultate shumë të mira mësime, ja ku e ka listën e notave, ja ku është certifikuar me diplomën e tij që është një njerëz për të ushtruar. Kur e ke filluar provimin e shtetit? Po flasim për kur ka filluar, po flasim për tani njerë. Po flasim për të gjithë këtë. Mjekësia ka urdhër. Po flasim për mjekësinë, po flasim për juridikun. Të merr jetën ai njeriu se të fut në burg, e kupton? Dakor, nuk qen ka mjekësi, po qen ka është provimi notarisë, është provimi magjistraturës. Tashti, problemi është edhe në bujqësi, more Henri, edhe në bujqësi është e rëndësishme kjo.
edhe në bujqësi, edhe në turizëm, edhe tek mjedisi, po marrë çdo dek që zgjedh, ti je një njeri certifikuar. Tani ne nuk mund të themi që shteti ka për patronazh vetëm arsimin e mesëm. I ka të gjithë patjetër. Kaluam direkte në thela, bënim dhe dy parashtrime shumë të vogla terma. Marrim çik me radhë, Problemi ka shumë rëndësi që gjatë bisedës e ul apo e dëmton apo e ndihmon cilësinë e arsimit publik, arsimit privat. Absolutisht e ndihmon, e rrit konkurrueshmërinë dhe ka vënë lëvizje gjithë sistemin, përfshi dhe ka vënë dhe publikun. Për çfarë arsye? Për një arsye shumë thjeshtë, sepse është diversifikuar oferta, është krijuar për herë të parë në Shqipëri një treg i pedagogëve, pra pedagogët e mirë kërkohen më shumë, paguhen më shumë. Mua më kujtohet një detaj. Kam filluar në vitin 2003 pedagog në departamentin me kolege Irisin dhe ka qenë rroga e pedagogut të ri në Shqipëri 240.000 lekë të vjetra. Sa është sot? Sa paguhet sot një pedagog? Sot një pedagog i ri e nis me të paktën 800.000 euro në Universitetet Private. 1.000 euro? 1.000 euro. Po një profesor i mirë, jo i riu? Midis 1 dhe 2.000 eurove. Midis 1.500 dhe 2.000 eurove. 1.500 2.000 euro. Dhe drejtuesi sa? Drejtuesit paktën është një treg që vërtitet midis 2 dhe 3.000 eurove. 2.000 dhe 3.000 euro. Si gjë. Pra, është rëndësishme të përcaksojmë, edhe unë e përfundoj, 3 terma. Elementi i parë. Universitet publik në kuptimin shqiptar bëhet fjalë për universitet shtetëror. Po. 2. E njëjta gjë vlen dhe për Evropën kontinentale, Itali, Francë, Spanjë, Gjermani, është universitete shtetërore. Universitet publik në kuptimin amerikan dhe anglosakson të termit, janë ato universitetet të cilat nuk kanë pronar as shtetin dhe as një individ, po janë fondacione, janë non-profit, janë jo përfituese. Dhe universitetet privat është ata që janë pronë e një shoqërie tregtare. Të bëjmë dallimet midis këtyre 3 termave. Prandaj, unë do të thoja që gjatë gjithë bisedës, minimalja si palë, dhe sigurisht që e pranoj që janë palë, për universitetet në Shqipëri dhe universitetet në gjithë Evropën kontinentale latine të përdorim termin universitet shtetëror. Janë shtetërore, sepse janë pronë e shtetit, asetet janë pronë e shtetit. Universitet shtetëror dhe privat po i ndajmë, patjetër. Kur flasim për publik, pastaj do vim tek termi shtetëror, ne shikoj vetëm një gjë, publikun ne në Shqipëri e përdorim për shtetëror. Jo, po ta themi shtetëror, universitet shtetëror. Unë sa herë ta thot Fatosi do i them universitet shtetëror. Tu është shteti i cili e ka emëruar publik edhe mendoj se duhet ta mbroj. Universiteti shtetëror i Tiranës. Parametrat për të qenë Universiteti Publik i Tiranës. Unë thjesht sa herë ta thot Fatosi do i them. Është e vërtetë sepse nuk janë pronë e shtetit, varen nga Ministria e Arsimit. Nuk administrojnë nga shteti drejt për drejt. Administrohen sipas ligjeve të buxhetit. Shteti u cakton pagat, shpërblimet, nivelet e taksave, numrin e studentëve, numrin e bursave, tarifet janë qeverisin sipas ligjit buxhetit të shtetit. Pik. Po, Lubonja? Tash se cilësia. Shiko, jo. Unë desha të reagojnë që nga gjithë të gjërë, cilësia. Se cilësia lidhet me qëllimin. E para, po e nisë nga ajo që tha Nurellari që taksat ku shkojnë. Nuk është çështja vetëm që ne duhet të shqetësohemi se ku shkojnë taksat. Por ne duhet të shqetësohemi edhe se ku do t'i çojmë taksat. Shteti nuk shqetësohet edhe shoqëria vetëm se si shkojnë taksat, po dhe ku do t'i çojë taksat. Dhe nuk është as pak e drejtë thuash që në moshën 18 vjeç shteti s'mban më përgjegjësi për ty. Pse? Sot dëgjova një lajm për shembull të nxjerrë një jetë është. Jo, ka një problem të madh. Problemi i madh është që investimet që bën shteti në arsim, ku hyn edhe ato në universitetet, janë të rëndësishme. Për shembull, investimet kërkimore që bëhen nëpër universitete, janë fonde që ju jepen universitete për të bërë kërkime, dhe kërkimi lidhet pastaj dhe me zhvillimin e ekonomisë, pra dhe këto, nëse në SBA bëhen në forma më private, tek ne absolutisht se kemi përvoja të tilla nga këto fondacionet që i bëjnë, pra kërkimi, që është një gjë shumë e rëndësishme, po marr vetëm një element, por tek ne shteti duhet të investojë, pra duhet të hedhë taksat atje. Kjo është një gjë e rëndësishme. E dyta që mendoj se është me shumë rëndësi. Tha Çili që tash ka diversifikim. Shteti ka një detyrë shumë të rëndësishme edukimin e gjithë shoqërisë, apo jo, kur bëhet fjalë për arsimimin nga shkolla fillore në shkollën e mesme, ka një pamje më të gjerë të gjithë nevojave që ka një shoqëri, të strategjive të zhvillimit që ka një shoqëri, dhe nuk mundet shteti, për shembull, të thotë që
Nxirrni ju vetëm juristore. Shteti ka për detyrë që të dalin mësues fillore, mësues matematike, mësues gjeografie, mësues historie, mësues fizike, mësues kimie, duhet të dalin duhet të dalin, po themi, hidraulik, duhet të dalin, shteti që kontrollon situatën. Jo, nuk e thash hidraulik, unë e thash në kuptimin kur bëhet fjalë edhe për shkollat e mesme, teknike, njëri tjetër. Shteti ka një pamje më të gjerë sipas strategjive të zhvillimit dhe normalisht duhen universitetet që të përgatisin këta. Po? Këta, universitetet për pedagogjik, që të përgatisin mësues fizike, siç thash të përgatisin gjithë këto. Janë këto, janë publik. Minut. Me sa shikojmë, me sa jetojmë, universitetet private, duke u nisur nga ideja e tregut, si shton, a thu se tregu i rregullon gjitha vetë, bota po e tregon sot që tregu nuk rregullon gjithçka vetë, bile tregu manipulohet shpesher, manipulohet, ti ke nevojë për këtë, të thonë, me reklama, me këtë, ti ke nevojë për këtë, shko këtu se do bësh i pasur, bëhet reklama, ti je i manipuluar, pra tregu nuk ka vetëm nevoja, pra normalisht, këto universitete private, se folëm e kanë dëmtuar apo jo, janë shumë një dimensionale, kanë tërhequr, si të thushë, një vëmendje në një... Vetëm një sekund, mbajemën. Më nxirrni pak Albanian University dhe Universiteti Evropian e Tiranës çfarë degësh kanë, fol, sepse më pyet. Pra, është krijuar përshtypja sikur ti mund të jesh i suksesshëm, po të jesh jurist apo ekonomist apo disa deg kryesore ose se harrova tani bile Çili ka pas bërë një reklam një herë që kishte kthyer universitetin që ja Albanian University do ta bëjmë kështu. Praktik. Stomatologji, farmaci, arkitektur, financë, bank, shkenca juridike, shkenca politike administrative, shkenca komunikimi, psikologji e përgjithshme, administrim biznesi, Albanian University. Bukur. Pati ju aty histori, gjeografi, ka tjera. Tashi, nuk po flasëm për një universitet. Po me që e kemi këtu, se ne s'mund të flasim në përgjithësi, pra, është krijuar ideja që universiteti ty të jep një punë dhe ty të jep një punë dhe punët më të suksesshme janë këto, edhe uetin. Dhe gjithë shoqëria nuk përgatit një pluralizëm... Ja ku që kanë. Vlerash, të të shi unë... Qatë shikoj? Ja, gjitha këto janë gjitha këto. A pat gjë fizik atje, kimi, pat gjë atje biologi, pat gjë atje astronomi, apo pat gjë aty nga ato dije që në gjithë botën... Nuk i kërkojnë mërë Fatos, nuk i qëjmë do të me zorë. Në qofë se nuk i kërkojnë, shteti që ka detyrë që të formoj qytetar vërtet të formuar, pikërisht prandaj, shteti, në qofë se juve si privat edhe mund t'ju lejohet kjo, shteti duhet të bëj politikat e veta... I bën kërë universiteti publik? Tani, i bën të universiteti publik. Por, qëfar ndodhë? Ajo që thatë për rogat ka dy anë. Te universiteti publik, a i pedagogu, se me sa dim ne, do më shumicë e pedagogëve të universitetit publik, janë ata që shkojnë edhe universitetin privat. Dhe atje merë 800 euro, tituj dhe gradat s'kishën ku i gjenim. Tu merë 200 euro apo 300 euro, nuk e di eksakt. Tani, boll kjo është një dëmtimi madh që i bëhet gjithë atyre studentëve që shkojnë atje, sepse me motivimi i këtij pedagogu është tjetër kur merë 200-300 euro, tjetër kur merë 800 euro. Sa merë në publik një pedagog? Mesatarisht 70 deri në 80, po flasë për nivelin master, se tani nuk kam... 700-800.000? Po. Ndërko, 1.000 apërsisht... Sistemi pa ka bërë dy fish. Jo, po flasë për nivelin master. E përcaktova. Fakt, na u bën disa tema, Fatos, po mundem... Ta mbaroj se ka zëndë. Tani, do më në... Çështja e ka dëmtuar apo jo, a ka dhënë... Për mua nuk është çështja, për mua ka strategji të gabuar. Shqipëria është një vend i vogël, dhe ato energji që ka, ato taksa për cilat folë Nurellari, ato nuk kemi ne burime të tilla që të mund të shpërhapemi me kaq universitete, kuptoti, sepse në fund fare që janë ato? Ato janë parate qytetarëve shqiptarë. Apo jo? Janë parate qytetarëve shqiptarë.
Po që i paguajnë për një shërbim. Në qoftë se do të nisemi nga parimi e para parimi kryesor që thash, që të gjithë kanë të drejtë mundësisht të arsimohen të gjithë. Dhe do të nisemi edhe nga parimi që tjetë sa me larmishëm dhe shtetit të ketë më shumë, si të thuash, që ka vizionin më të gjërë të nevojave të vendit, ka mundësi ta organizojmë më mirë, atëre përse u dash kërka, unë nuk them që të mbyllet çdo mundësi universiteti private, nuk po them këtë, por ama e para mund të jenë fondacione si thamë non-profit, e dyta shteti fare mirë këto taksa mund t'i kanalizoj në një mënyrë tjetër që të shkojnë tek universiteti publik apo shtetëror si do Çili, pra duke u paguar më mirë tek universiteti publik, duke u paguar më mirë pedagogët në universitetet publik ose shtetëror, asnjë lek shtetëror, asnjë vetëm. Po pikërisht, po ai leku vjen nga qytetarit të vjen ty. Në qoftë se unë bëj një universitet shtetëror që është i një niveli të lartë, ku edhe mund të paguhet një sistemi konkurrues. Edhe mund të paguhet. Debati juaj vjetër. Jo një pyetje. Pse për shembull, po marr një rast. Albanian University, përveç universitetit tu ndërton një kompleks, pra universitar, po e quhet gjithë një kompleks, por universitet në Berat. Janë 4.000 studentë. Lehtëson një pjesë të madhe të zonës atje që nuk kishte asnjë mundësi tjetër përveç se të vinte në Tiranë. I çon pedagogët atje. Ku qëndron e keqja në këtë rast? Me tarifa sociale. Me tarifa sociale. 80% më lirë se në Tiranë, thotë zoti Veliaj. 80 apo 20? 80% më lirë. 20% e tarifës Tiranës. Ku qëndron problemi? Po. Po e para, problemi i parë qëndron tek ajo që thash që nuk ka diversifikim. E dyta është, domethënë, mos harroni që ajo teza që do dalin gjithë juristë, sot akoma s'na ka dalë njerit na thot sa juristë janë përgatitur në Shqipëri këto vjet dhe ku punojnë këta. Dhe çfarë aftësish kanë këta. Akoma nuk e dim. Ne dim që shkojnë aty, futen nëpër salla, dalin nga sallat, pinë kafene aty rrotull universiteteve, gjithë ditën këta studentët, po ne nuk e dim se çfarë bëjnë këta, edhe çfarë dalin këta dhe ku punojnë këta. Absolutisht. U dashur kanë mira jurist në Shqipëri, ku dhe unë sepse me gjyqje, me avokat fiton lek shumë, kuptoni? Kjo është ideja. Këtu është një nga të këqijat. E keqja tjetër është cilësia, unë nuk e di. Cilësinë duhet ta masin pastaj kompetentët. Po, e kemi pjesë kryesore. Akredituesit. Zoti Veliaj? Unë mendoj që universitetet private kanë lidhur si antidot e ngushtimit numrit studentëve për të futur në shtet. Po. E para. Dhe sot mbushin 10 vjet nga hapja e universitetit parë në 2002 të New Yorkut. Universiteti i New Yorkut, po. Po, 10 vjet një dekadë. Të flasësh për një standard në nivelit europian me një dekadë të universitetit private sikur shkon. Ne nuk kemi konkurrencë me ata abuzivët që flet Lubonja apo dikush tjetër, që spekulant kanë në gjitha fushat. Kudo gjen spekulant, po kjo s'është detyra jonë, ne kemi konkurrencën me cilësinë dhe standardin. Ase kemi as me shtetin konkurrencë, jemi konkurrent, po se kam konkurrentën me shtetin, konkurroj shtetin që t'jem me imi nga shteti, po kam një standardin si që të plotësoj, për arsye sepse 8.000 prindër më kam besuar fëmijët e tyre për t'i shkolluar. Dhe diqa më thoshte një prindër po përcakton të ardhmen e 8.000 të rinjve. Diqa më thoshte një fëmijë, një prind, më thoshte të kemi besuar pasurinë më shtrenjtë, na të kemi pasurinë më shtrenjtë. Dhe duke konsideruar kështu që më kam besuar pasurinë më shtrenjtë, duhet t'jem korrekt dhe i ndershëm me ata njerëz. Dhe kjo na bën që të rrisim cilësinë dhe të jemi korrekt me qytetarët që na besojnë fëmijët e tyre. Mendoj që për sa i përket kësaj, më mendoj që diskutojnë njëri diskutimin e diplomës, deri ke diploma, por nuk diskutohet nota ke universiteti jon, qoftë në Berat, qoftë në Tiranë. Jo, një pyetje brenda kësaj logjike. Ju thatë që keni 4.000 studentë në Berat me 20% të çmimit të Tiranës, ndërkohë 50 pedagogë shkojnë e vinë për ditë. Del llogaria financiare? Nuk del llogaria. Nuk del? Po, nuk del llogaria, por kapitalizmi ka dy faza. Fazën kur i merr shoqërisë dhe fazën kur i jep shoqërisë. Pra ju jeni në fazën e dhënies. Është një fazë që gjithë kërkojnë të bëhen kapitalistë ashtu si dhe unë, mendoja para 22 vjetëve, se do më jepte kënaqësinë pasuria. Paraja do më jepte kënaqësi më të madhe. Po me paranë që merr kënaq vetëm familjen tënde dhe një grumull njerëzish pak të vogël, kurse kur i jep shoqërisë bësh i dobishëm për atë dhe aty është lumturia më e madhe. Dhe ajo që ka ndodhur sot në Berat është që ata njerëz na janë mirënjohës për atë që kemi bërë atje. Dhe kjo mirënjohje na shkthyer në krenari dhe nuk do ndalen si investuari me tarifë sociale, jo vetëm në Berat, por edhe në rrethet tjera.
Po mund t'i bëj një pyetje, me qenë se e ka për mirëbërje. Atëherë dhe jo për atëherë pse nuk zgjidhni atëherë me që keni fjalë për mirëbërje dhe jo për të marrë, po për të dhënë, pse nuk zgjidhni ato degë që mungojnë, si thosh, ato degë që po keni zgjedhur këto degët jo juridike, jo këto politike, jo këto. Janë 59 degë në gjithë universitetin. Bachelor, master, deri në specializimet e stomatologjisë. Vinë 6 pedagog muaj për muaj të huaj, vinë në Tiranë, që japin mësim, muaj për muaj vinë të 2 javë. 8.000 student keni aktualisht. Aktualisht. Sa keni me gjitha ata që janë diplomuar në këto vite, që kur ka nisur universitetin? Mendoj që ka shkuar 14.000 numri. I atyre që janë diplomuar? Jo, 12.500 ka shkuar me gjithë këta që... Ata që kanë dalë, brezën e Çfarë ka ndodhur? Megjithmonë mund të themi që ka abuzivitete, po a kemi përmirësuar shoqërinë në Universitetet Private. Absolutisht këta 12.500 familje kanë nga një fëmijë apo 2 fëmijë më shumë të shkolluar. Dhe një fëmijë i shkolluar ka një të ardhur 30% më të madhe se një fëmijë i pashkolluar. A ka ndikuar këtë gjithë këta që kemi në 12.500 studentë? Mund të kenë ndikuar këtë 20 ose 50%, por me kalimin e kohës do fillojnë dhe ata të interesohen për të rritur të ardhurët e familjes, se ja kërkon kualifikimi që kanë. Po. Lubonja ka 2 elemente interesante faktin ngre. E para njëherë do të thënë që në Shqipëri ka universitete që janë jo for profit, jo profitim, domethënë është këshillësojës mirë edhe epoka janë fondacione për fakt. Kështu që kemi këtë dimension, prandaj nuk duhet trajtuar në një thes të gjitha universitetet. Një element i dytë që përmend Lubonja pak më herët që vlen për të përmendur është që shpesh ashtu si çdo sektor, vetëm parasysh edhe sektori i universiteteve private ose shkollave të larta private nuk mund të ri imun nga pjesët e shoqërisë. Që do thotë, një tipare që shikojmë në problemet e tjera të tregut në Shqipëri vjen re edhe në sektorin privat. Më tipiku është kioskëzimi, pra, shtimi i numrit që është i skajshëm. Një gjë të tillë ka ndodhur për shembull në Rumani. Rumani ka qenë në vitet 90 ka qenë 180 universitete. Në vitin 2002 do bën 30. Në Kosovë deri para 2007 ka pasur 36 universitete, tani janë bërë 6. Që ka një lloj manie, ashtu sikur është vënë për shembull re me sektorin e ndërtimit tek neve. E njeh qeveria e Kosovës diplomën e universiteteve shqiptare? Po, tani në mënyrë automatike, po. Ajo që është e rëndësishme për shembull që këto tipare nuk mund të shkëputen nga shoqëria jonë për sa i përket etikës, mungesës së etikës në tregun privat, mungesën e përvojës. Pra, ashtu sikur se kemi 38.000 apartamente pa shitur, sepse u bë një lloj kërputëzimi i ekonomisë, edhe ajo duhet ndodhë kjo gjë me arsimin. Duhet të ndodhë, po ka ndodhur deri diku. Domethënë është një lloj fryrje, mbase jo numerike studentëve, por ka një fryrje për sa i përket kapacitetit. Dhe ajo që vlen për të theksuar është që Shqipëria, nëse mund të ketë tulla çimento, në Shqipëri nuk ka shumë burime njerëzore cilësore, aq më tepër pas eksodit që kemi pasur në të trurit në fillim viteve 90, për të pasur një lloj fragmentimi kaq të madh të institucioneve që japin arsim. Pra ky fragmentim dhe ky tipar është kudo. Ky tipar për shembull është licencat e minierave. Shqipëria ka 716 licenca minerare. Domethënë, një vend kaq i vogël ka kaq të fragmentuar burimet. Dhe ky është një problem. Ka një lloj kioskëzimi për sa përket. Të mbedem në këtë logjik vetëm sekond. Zoti, se ky është thelbi zoti Musai. Ne kemi pasur një kontingjent pedagogësh. Ndërkohë krijohet një numër universitetes private që të marrin 29% të zoti Veliaj të numrit përgjithshëm të nxënësve, pa llogaritur hapjen e shumë universitete publike në rrethet tjera. A rrezikon fakti që këto universitete private të punsojnë pedagogë që nuk janë të afta bëjnë këtë gjë? Ne dim raste konkrete, ka universitete që vinë kërkojnë, mua sa vetëm kanë thënë, hajde jep mësim, që unë s'di ta bëj, mund t'jap mësim. Po ka shumë tjerë që thonë, po vi jap mësim edhe çështja është ku gjet kjo fuqi në kontekstin e zhvillimit që ka ndodhur në Shqipëri, kontekstin evropian dhe më gjë atë global. Zoti Nurellari përmendi Poloninë. Dhe unë mund t'ju them që në vitet e parë në Poloni pati një shpërtim të universiteteve private dhe sot janë 400 dhe qenë 96 universitete publike dhe numri i tyre u rrit edhe shkoi në 135. Polonia sot ka 2.100.000 studentë, pothuajse të barabartë me Gjermaninë që ka 2 fishën e popullsisë së Polonisë. Dhe kjo dukuri ekziston në vendet e tjera. Ne filluam me vonesë arsimin e lartë privat. Kemi mbrapa në vitin 2005. Arsimi i lartë në Shqipëri ka pasur një numër të kufizuar studentësh, ka qenë në 52.000. Statistikisht, ne jemi shumë mbrapa vendet të tjera dhe ka një etje të rinisë shkollore për shkollim universitar dhe kjo për shumë arsye. Është një prirje globale dhe universitetet private, po i themi tash me terminologjinë ose arsimin i lartë privat këto institucione, që një zgjidhje, një ndihmë
të përmbushur këtë aspirat të rinis për të rritur numrin e të rrive në universitetet që sot ka shkuar në 138.000. Dhe përsëri, ne jemi ende mbrapa vendet të tjera me cilat duhet krahasohemi. Se sa duhet kishim me student normalisht? Sa përqind atyre që mbarojnë shkollën e mesme shkojnë në shkollë të lartë? Rreth 7% atyre që mbarojnë 70%. 30% mbeten me arsim të mesëm. Por, duhet ju them, ne kemi një prapamere të shkuar. Sa është? Në Britani është 48%. 28%. Jo, një minut. Popullsia shkolluar në Shqipëria, një minut. Shqipëria ka një shifër 220.000 të diplomuar. Jemi 8 herë mbrapa... Me shkollë të lartë që i themi ne. Jemi 8 herë mbrapa Shtetet Bashkuara të Amerikës. Jemi 7 herë mbrapa vendet skandinave. Minimumit, Shqipëria do të ishte tretëfishit. Ka qenë përpara, më Jo, një minut. Kjo është Shqipëria globale sot. Atëherë, po sa i që është 50 vjeç nuk mund marrë tani shkollore mund të ndaluar shkollimin universitar. Kush e ka të drejtë? Është e drejtë legjitime e tyre për të shkolluar. Pra që një zgjidhje e këtij momenti, dhe unë do të thosha, të gjithë shqiptarët, u kemi një borxh të madh atyre biznesmenëve të viteve të para pas 90-s, sepse ka pasur një konotacion negativ për fjalën biznesmen, sipërmarrjet lirë e tjerë, sikurse dhe në fillimet është paragjykuar privati, si njerëz që duan të zhvatin paratë e këtij populli e tjerë. Por, ne kemi probleme të cilësisë, dhe kjo është e vërtetë. Kishim drejt neve? Që të gjykone ma shumë? Po, sipërmarrja e lirë ka zhvilluar botën e qytetëruar sot. Qa ishin piramidat? Po, s'po flasë për piramidat, unë po flasë për ata që dolën me tezga dhe ndërtuan bizneset fuqishme. Qa ishin piramidat? Po, s'po flasë për piramidat. Po, qa ishin biznesmen ata? Që i mbështese qeveria, se po fletë për qeverin. Unë flasë me ujnë ndotur, mos hetim me Jo, piramidat ishin thelbi i ekonomisë gjërë në të shtatë. Unë po flasë për kategorinë e njerëzve të cilët që si për marrës lirë dhe në një raport të Këshillit të Europës, Shqipëria për para 4 vitesh është kritikuar sistemi ynë arsimor sepse nuk kultivon shpirtin e sipërmarrjes në shkollë. Dhe në arsimin e mesëm është futur sipërmarrja, po futet në arsimin nëntëvjeçar. Ne na duhet sipërmarrje e lirë. Për çfarë arsye? Që të mos kuptojnë njerëzit se me një diplom do të punësohen. Ne na duhet njerëz sipërmarrës të lirë sepse tregu i preferon gati 50% më shumë ata që janë me arsim të lartë se me ata me arsim të mesëm dhe janë gati 50% paguar ata me arsim të lartë në krahasim me ata me arsim të mesëm. Problemet e cilësisë, një minutë. Arsimi ynë i lartë, këto vite pati probleme të rritjes. U rrit me një herë ky numër. Po pyetje që u bëra unë. Ky kontingjent pedagogësh ku gjet? Për të suportuar 40 Adri Nurellari, ne do ta shikojmë realitetin në sy. Ne nuk kemi kapacitete të mjaftueshme njerëzore. Si bëm atë? Kur zgjerohet me një herë sistemi, do të ketë edhe sforcime të kësaj natyre, do të ketë edhe shpërdorime, u futën njerëz me master, pa kualifikimin e duhur, por privati ka bërë një gjë shumë pozitive, ka thithur nga jashtë njerëz të tjetë kualifikuar, i ka bërë më të paguar, qeveria programin e brain gainit dhe fondit e ekselencës e ka vënë në dispozicion të këtyre njerëzve, u ka bërë thirrje, u ka vënë fondit e dispozicion. Kanë marrë pedagogës e të shkolluar nga jashtë, i kanë bërë në dispozicion. E kanë shtuar fondin e përgjithshëm pedagogëve dhe vendimi i qeverisë ka qenë do të jetë i pakufizuar fondi për gjithë ata që kthehen nga jashtë për të punësuar në Shqipëri. Një minutë, është shtuar fondi për gjithë pedagogëve? Në një shtet që ka një buxhet kufizuar. Është shtuar. Ne kemi gati 10.000 pedagogë sot, duhen 15.000. Sa kemi pasur përpara? 2-3.000. Ne kemi pasur përpara 2-3.000 dhe ja bërë 10.000 për njerë? 3.000, 6.000 ka qenë përpara 3 vjetësh. Është rritur me një herë, është rritur numri i njerëzve që po marrin doktoratura dhe ne kemi një numër doktoratura shumë të madh, është më i madh me kapacitetin që kemi ne, por ne duhet që të zbatojmë në arsimin ton të lartë 2 gjëra themelore. Së pari, ne duhet të fusim me urgjencë kërkimin dhe kërkimin e aplikuar, sepse tregu kërkon kërkim të aplikuar më shumë se kërkim fundamental, dhe e dyta, ne duhet që të pajisim njerëzit me shprehje të nxënit afatgjat, sepse ecën zhvillimi, ecën tregu i punës dhe njerëzit duhet të ripozicionohen në tregun e punës, sepse nuk ka profesionet përjetshme. Po, Iris më falë. Jo, unë në fakt, do me thënë, në një farë se unë jam pa master, pa doktoratur. Ndihem pak e surprizuar, sepse po prisja që zoti Musai më shumë t'ishte në anën e universitetit, le ta quajmë për një moment shtetëror, se është përfaqësues i shtetit. Edhe jam. Absolutisht po. Po, me gjithë jalimin tuaj dërë tani në fakt keni thënë të kundërtën, por që nuk ka lidhje kjo. Ajo që në fakt unë doja të thoja, ka lidhje me një gjë që është parimore. Në momentin që juve thoni që numri i studentëve ishte i ullët edhe për këta arsye duhej rritur, unë jam totalisht dakord me këtë.
po jo të arrisin në mënyrë artificiale, se unë nuk mendoj që Shqipëri si bën shumë mirë një djalë që ka një diplom dhe s'ka nxënë as 2 parë mend, edhe nuk ka shkuar as një ditë në shkollë. Sepse kjo nuk e bën më të mirë Shqipërinë, edhe nuk e bën më të mirë vendin tonë. Jo, kjo nuk është çështje administrative, kjo është çështje se shteti e ruan administratën edhe të privatit, edhe të shtetrorit. Kështu që nga kjo pikpamje, mos e nxirrni veten kështu. Po shteti nuk është polici që të luajë gjithçka. Edhe atë që nuk shkon në shkollë. Më vjen keq, shteti pa diskutim që është ai që të licenson, nëse ti do të hapësh një universitet privat apo jo, sepse përndryshe kjo do ishte një treg i shpifur ku gjithë ne do hapnim këta universitete private. E para, dhe që në momentin që juve licensoni universitete pa diskutim që merrni edhe barrën për të thënë nëse ky bën apo nuk bën. Dhe në momentin që e keni licencuar, pa diskutim që keni marrë përsipër gjithë seriozitetin për të thënë që ky është një universitet ku ju mund t'i çoni fëmijët tuaj, apo jo. Kështu që nga kjo pikpamje, që të rrisësh artificialisht numrin, unë jam dakord që le të kemi 1000 avokat pa punë, ata janë njerëz më të mirë se sa po të ishin pa punë. Edhe të parsimuar. Pa diskutim, jam totalisht dakord. Po jo të kemi 1000 avokat, nga të cilët 500 janë në nivelin 0, si e bën arsimin, si nuk e bën arsimin. Nuk e pranon tregu ata avokat? Po s'ka rëndësi fare, ju keni dëmtuar një familje shqiptare, sepse keni certifikuar atë universitet dhe keni dëmtuar ekonomikisht. Në momentin që ja keni certifikuar dhe keni thënë që jepja një parat këtij universiteti, se këtu e kanë certifikuar unë që jam shteti. Kurse në momentin që ju nuk e certifikoni dhe lini vetëm 5, 6, 7 dhe ju dini garant që diplomat e publiku janë 100% të vlefshme? Që janë, jo, unë them që nuk dal fare garant të publiku, unë them që është prap detyra juaj Arsimi i lartë në Shqipëri ka probleme të dy kajet, privat dhe publik. Urdhë të diskutojmë. Zoti Musai, unë nuk jam as shefja e kontrollit të Universitetit Publik, as rektoria edhe as këshilltarja e kryeministrit për arsimin. Unë jam një pedagoge e thjesht e Universitetit Publik. Kaq. Kështu që nga kjo pikpamje mendoj që përsëri shteti ka detyrë të ruaj, sepse në fund fare shteti kujdeset për qytetarin. Si në publik, si në privat, është po njësoj. Dhe normat e kontrollit unë them që duhet jenë njësoj, nuk po them që duhet jenë vetëm për privatin. Duhet jenë të ndërsa për juve zoti Veliaj kisha një pyetje kur thatë që se në fakt është në çiksi nonsens që këtu keni disa tarifa që janë 100%, edhe atje kanë disa tarifa që janë 80% më të ulta dhe ju thoni që del me humbje. Në fakt, pyetja ime është si mbuloni ju këto kosto që dalin me humbje. Po pra, me të ardhurat e Tiranës mbuloj Beratin, në? 4.000 student që paguajnë 5.000, 4.000, 3.000, këtu paguaj Beratin. Deri në moment që atje shpresoj që për 5 vjetë shkoj numri 10.000 student, 12.000, që mbulon vetë vetën dhe shpresoj që atë qytet ta kthejmë qytet universitar si Tirana dhe Prishtina. Një minutë. Të sqarojmë problemin e çështjes teknike. Pse po mendojmë tani që problemi është ke privati se ka abuzime? A ka mundësi ta rregullojmë? Si e rregullojmë? Jo, s'ka lidhje. Provimi i shtetit që është bërë si vjet i hyri. E kam për abuzimet me universitetet kam brapa, më herë mbas po, se jam të parimi një herë, po. Tani unë mund jam. Se do kthej më një herë pasoj të abuzimit. Thellësisht i trishtuar nga zoti Musai me çfarë dëgjova. Se është dhe këshilltari kryeministit, nuk është njeri do si do. E para dëgjova që tha janë hapur 46 dhe 10 janë dhënë licenca 46 janë operativ një 35, që këta i konsiderohen universitetet si ato licencat e minjerave që japin andej këtej, kupton? Sepse kur bëhet fjalë për akreditim, bëhet fjalë për të kontrolluar një herë, kupton se ç'bëhet, ata spunohen një 10. Po kjo nuk është thelbi asaj që duhet të them. Thelbi asaj që duhet të them është që shteti ka detyrë të na mbrojë ne të gjithëve nga çdo lloj abuzimi. Nuk ja përmenda kot piramidat. Në kohën e piramidave, për shumë shkaqe që lidheshin me papjekurinë tonë, lindën piramida financiare, që i dim gjithë se ku na quan, ku njerëz që abuzonin me parat e qytetarit, krijuan pastaj tragjedi dhe ishte shteti që kishte organet për të kontrolluar se që janë këto piramida, nga ju vinë parat këtyre piramidave, ku shkojnë këto para, e tjera, pra kishte organe që nga policore, timore, nuk e di, shteti pra kishte detyrë dhe i lejoj të zhvillohen dhe na krijuan atë tragjedi. Që ishte një formë, piramida ishte një formë e disa njerëzve për të grabitur publikun shqiptar. Pse nuk e bëri shteti?
shteti nuk e bëri sepse ishte në bashkëpunim me to. Qa kuptoj me këtë? Kuptoj që shumë nga këta paguanin qeveritarët shqiptarë në një mënyrë ose në mënyrë tjetër, korruptonin dhe në një farë mënyrë pra kishin kapur shtetin. Tani, në qoftë se doni mendimin tim shqeto, unë po them që këto universitetet janë varianti i tret i piramidave që ka ndërtuar ky vendi ynë, më të sofistikuara, më të mira, më njerëzore mund t'i quaj, por varianti i dytë i piramidave shtetërore, që si formë e disave për të grabitur parat e shqiptarve, ka qenë industria e ndërtimit për 10 vjet e me radhë. Domethënë, ti ke nevoj për një apartament në Durrës, ti ke nevoj për një në plazhin e Durrësit të kesh kështu, ti ke ashtu nevoj për në Tiranë, ti emigranti, ti qytetari, ti ky, kishin dhe nevoja njerëzit, por u pasë si u shkatrua plazhi i Durrësit, u Tirana me radhë. Po apartamentet i kanë ata aty? Ata i kanë apartamentet, po vlerat atyra për apartamenteve janë shumë të ulta sot. Shkatrimi që ju bë të tjerëve është shumë i madh sot, humbja që pati si turizëm Shqipëria nga i shkatrim është shumë i madh, pra u bë një mungesë informimi dhe këtu përsëri kishin bashkëpunim me pushtetin. Domethënë, këta njerëz kishin dhe televizione, kishin dhe gazeta, apo jo, publiku nuk informohej, publiku manipulohej, dhe u bë kjo lloj, pra shumë njerëz sot i kanë, ose parat i kanë hedhur kot, ose është bërë një shkatrim i madh ekologjik, nuk po them si i piramidave, sepse siç thoni ju, i kanë apartamentet një pjesë, po shkatrimi është goxha i madh dhe humbja është goxha e madhe. Dhe arsimi po? Tani, varianti i tretë janë universitetet. Po? Përsëri, njerëzit kanë nevojë, fëmijët e tyre kanë nevojë të shkollohen dhe në një farë mënyre duan t'i çojnë fëmijët atje dhe lindin këto universitete kështu si kërpurdha. Pasuria më e madhe jetës e Ta mbaroj. Lindin këto universitete si kërpurdha, ku njeriu hedh para sepse çon fëmijën e vet, por shteti duhet më mbroj, se ku i çoj parat, pse i investoj këto para, dhe përsëri shteti nuk më mbron në përgjithësi. Pse? Sepse është i kapur nga këto piramidat e variantit tretë. Sepse është i kapur, sepse... Përse nuk mbron? Shkuptim nuk të mbron? Si nuk më mbron? E para nuk më mbron sepse nuk më kontrollon cilësinë e tyre. Nuk më kontrollon cilësinë që kanë, kupton ti? Një gjë e parë, që është kontrolli i cilësisë, ai që quhet akreditimi. Qofse jep 46 licenca, 10 si ke hapur, mendo se çfarë skandali është. Kupton? 10 janë hapur fare, s'punojnë fare, sikur me qenë kështu byrektore. Dhe përgjithsisht, përsëri i shikojmë që shoqërohen me universitete, me televizione, me gazeta, që s'ka universitete në botë. Po, dhe zoti Veliaj dhe zoti Çili kanë gazeta dhe televizion. Unë e kam thënë dhe e them përsëri, janë forma prap për të kapur shtetin, për të kapur politikën, për të shërbyer, dhe janë politikanët. Minut. Ta mbaroj unë pastaj flisni, unë flas me qetësi, kupton? Unë po flas me qetësi, pse më ndërpret mendimin? Ti mund të jesh, po ma lë ta mbaroj mendimin. Pastaj lë ta mbaroj sepse ke zënë një përgjigje shumë proporcionale. Nëse do të më bësh zhurmë atëherë nuk di as termat, nuk bën diferencën midis licencimit dhe akreditimit. Ata po su licencuar njerëz si do e provojnë nëse janë sukses shumë treg. Më lë ta po jo për gjithkohë, ta përmbledh dhe fjalën. Nuk ka rëndësi ajo. Po, Lubonja, mbaroj. Domethënë, ti ku mendimi? Jo, nuk miku fare mendimi. Mendimin e kam shumë qartë se kam thënë her pas here. Pra, shteti duhet më mbrojë zotëri. Unë ndjehemi pa mbrojtur edhe në kuptimin më esencial fjalës, siç tha Irisi, se çfarë mjeku del atje etj. Shteti duhet të mbrojë ku hedh parat, mirë po shteti është i kapur. Shteti është i kapur dhe e para dhe meqense se aty na djeg të gjithë, domethënë kush keni pa ju universitete që bëjnë televizione siç bëjnë këta, gazeta, revista që bëjnë politik për ditë, se kush duhet bëhet kryetar bashkie, se kush duhet bëhet kryeministër, se kush duhet bëhet president. Keni pa ju universitete që bëjnë këto? Patjetër. Kjo është domethënë direkt forma e tretë e sistemit piramidal shqiptar. Çili. Unë fillimisht njëherë respektoj shumë shqetësimin e Fatos Lubonjës në lidhje me cilësinë e këtyre universiteteve, të ardhmen, vendin që zënë dhe vetëm se kam zgjidhje tjera për këto shqetësime.
Blendi do më lejosh që të flas pak a shumë në të njëjtën proporcion, sepse si dush është e nevojshme të sqarojmë dy gjëra. Pra duke treguar mirë kuptim për shqetësimin, problemi është zgjidhjet. Elementi i parë. Gjë që duhet të themi një herë është që nuk ka asnjë krahasim midis piramidave financiare dhe as piramidave ndërtimit dhe as kësaj që Lubonja i quajnë piramidat të universitetit. Për një arsye të shumë thjeshtë, sepse në kompeticionin ose në garën që kanë nisur këto institucione, studentët nuk janë të dëmtuar, studentët kanë një marrëdhënie shumë të hollësishme kontraktuale me çdo institucion dhe mund të transferojnë lirshëm kreditet e tyre në një vend ose në një vend tjetër. Nga publiku në privat, nga privatin publik? Nga privatin privat, nga jashtë brenda etj etj. Provat janë të gjitha. Domethënë, transferimi është i lirshëm, sistemi i Bolonjës ka lejuar. Pra, askush nuk është i rrezikuar për te termi të vogël të vitit, që është një gjë krejt normale. Pra, krediti i fituar kalohet në pjesën tjetër. Pra, askush nuk është i rrezikuar. Cilat janë avantazhet? Një pyetje thelbësore që bëri zoti Lubonja për publikun. Kontrolloheni ju si universitet privat? Tmerrsisht shumë. Nga shteti? Ja, unë do të tregoj provojën time personale. Kontrolli mbi ju është i njëjti cilësi si kontrolli ndaj universitetit publik? Nuk është fatkeqësisht. Për shembull, universiteti publik shtetëror i ka leju vetes arrogancën që mos futej në procesin pilot të rankimit. Ne u futëm. Dhe shumë gjëra tjera që do Pra kontrolloheni? Absolutisht. Ja do të them tre faza. Faza e parë. Kemi përgatitur një dosje të tmerrshme licencimi, shumë të hollësishme, me çdo detaj. Ky është faza e parë. Faza e dytë është leja, pra nga momenti deklarativ në momentin faktik. Pra, e ke ndërtesën, i ke siguruar pedagogët, e ke numrin e nevojshëm, e ke laboratorin etj. Dhe pastaj para se të lëshohet diploma, procesi i tretë, pra ne nuk mund të lëshojmë një diplomë pa u akredituar, sepse Ministria lëshon numrin e serisë, formatin miraton, formatin e diplomës. Të treja këto procese janë të garantuara në lidhje me pra, licencim, leje dhe akreditim. Sigurisht që ka probleme dhe kemi nevojë për zgjidhje. Kemi nevojë dhe unë edhe bashkë me shumë kolegë të disa universiteteve kemi kërkuar fort dhe qartësisht 4 procese nga jemi ne që kemi futur këto terma. Diferenca midis universiteteve do ta dhe atët medias. Atët mediave tani dhe pastaj do futem po. Ne kemi nevojë fort për rolin e shtetit. Jo vetëm nuk themi fare të zgjidh vetëm tregu, por kemi shumë nevojë për rolin e shtetit dhe për mirëkuptimin e qeverisë dhe të opozitës nesër që mund të ishte potencialisht. Dhe jemi ne që kemi futur, nuk i njihten në Shqipëri njëri, këto 4 terma. Termi i parë, rankim ose renditje, klasifikimi i universiteteve sipas parimit një kut një mas. Kush është më i mirë, kush është më i dobët? Me pikëzim. Me pikë. Pra një universitet që të ofron 1 pikë cilësi dhe një që të ofron 5 pikë cilësi. Publiku të zgjedh ose qeveria të vendos ku do ta vër pagun. Pra transparente që përpara se të shkojë për të bëjë ta di sa vlen një universitet apo me tjetër. Ajo që quhet procesi i rankimit. Elementi i parë. Kemi kërkuar fort për 5 vjetësh. Elementi i dytë. Jemi ne që kemi kërkuar fort provimin e shtetit ose rregullim profesionet e rregulluara. Pra parimin e hinkës që pasi të bëhen këto gjithë seleksionime, është një provim i shtetit. Një provim i shtetit që të jetë tërësisht përgjegjësi publike, që të licencojë. Elementi tjetër, ne kemi kërkuar që sistemi të vihet në konkurrueshmëri, sepse të gjithë e dimë që nga konkurrueshmëria fiton studenti, fiton prindi, fiton shoqëria. Çdo të thotë konkurrueshmëri. Ne kemi kërkuar të quhet reformë e financimit, që edhe Universiteti Shtetëror të marrë autonominë e duhur që të vendosin vetë për tarifat, për pagat, për kuota, mi lutem, dhe tjetë studenti ai që të zgjedh se ku duhet shkoj, dhe jo si që jemi sot, ku një gjë është plotësisht falas dhe një gjë është mbi kosto. Pra, ta kthejmë... Po një student që s'ka lek, pësaj? Po, zgjidhja, askush të mos mbetet pa shkollim, është parimi i bazë. Qeveria të mbështes, edhe ne bëjmë sa mundemi, për shumë dhe rreth 10-15% e kuotave tona janë bursat plota. Universitetet private janë ata të parë që futën romët në universitet. S'kishte një rom në universitet, një egyptiano, nuk e di se si e kanë termin. A është vërtet që gazetarët janë falas në universitet? Pa tjetër, shumë për gazetarëve, njerëz të talentuar, këngëtar, futbollist, pa tjetër, kanë një merit shoqërore. Tani vim me media. Sigurisht, e një fjali, sigurisht Fatos, ne kemi bërë këto gjëra, ose kemi për të qenë më të lirë, dhe jo për të qenë më të kufizuar, që do të thotë, në ushtrim të lirive, universiteti personalisht më ka rritur lirshmërinë të flas më hapur. Më ka rritur mundësinë që të ndjek pasionit e mia, që është shtypi i shkruar, të cilat dalin me humbje. Më ka dhënë mundësinë të ndërtoj një fondacion dhe të subvencionoj. Si persona apo si ku, nuk po kuptoj.
edhe mua për si person, po. Po pse ne flasim për e ka hequr mundësinë që të flasim më. Jo, më fal. Se mos nga të rrot gjërat. Por zotri, ti e ngre gati në akuzë që këta kanë ngrit media. Çfarë pastaj pse jo? Çfarë ka pse mos ngre media? Çfarë pastaj pse mos ngre media? Mbarove ti të them pse mos ngre media? Pra, kjo na ka dhënë mundësinë të jemi më të lirë. Ta them pra unë, të mbështesim kryetarin aktual bashkisë dhe të kundërshtojmë kryetarin e Irisit. Të mbështesim qeverinë për një çështje dhe të mbështesim presidentin konstitucional për diçka tjetër. Një sekond. E para që unë jam ta diskutoj kryetarën. Minut t'ja përgjigje. Ja përtrim të lirisë. Lëri Irisit. Dhe Veliaj dhe jepi përgjigje. Që është te media vetëm. Jo, një minut. Flasim kontrolli i shtetit, tash privat. Kam pastaj ç'më duhet kontrolli i shtetit, në vit kontrolli i shtetit kur unë gjë kam bërë për vete. Urna? Ç'më duhet kontrolli i shtetit kur një gjë kam bërë për veten time dhe duke bërë për veten time kam bërë për gjithë ata njerëz që të marrin shërbime më të mirë, të marrin studime më të mirë, të marrin pedagog më të mirë. Dyert i hapur i ka shteti të vinë të kontrollojnë, por nuk e kam universiteti nuk është kjo, është problemi. Po ashtu thoshte edhe Velia më burr. Edhe ata që unë ju a bëj për mirë, ju jetoni mirë, po shteti duhet sepse ku diun. Jo Veliaj se the gatime. Përsa i përket televizionit, i vetmi qëllim që kam hapur televizion dhe kam bërë UFO Education para 5 vjetëve për të qenë transparent me atë çfarë bëhet në universitet. Për të mbyllur gojët e liga që në fillimin e 2002-shit me shkrimet e këtyre rektorëve dhe ish rektorëve kundra universitetet private dhe tani nuk dalin dot sepse universitetet private po tregojnë serioz. Jo të gjithja, mos flisni në emër të gjithë. Flas për veten time, po flas për veten time. Ka mundësi të flisni konkretisht me qenë se jo të gjithë. Më lese jo, do t'ja përgjigje se një sekond. Dhe për shkak të kësaj transparence është bërë ky televizion dhe po pres që të hyjmë digitalizim, që të marrim disa kanale të tjera dhe të tregojmë njerëzve se çfarë bëhet në këtë universitet. Sepse kam menduar për shumë gjatë, nuk e kam për shkurt, për kam një investim afat gjatë, që të lëmë brezave një trashëgimni të mirë, sepse një universitet që investohet në Berat me 5 milion euro, që është ky, nuk është i përkohshëm. Si Capitol Hilli. Po, nuk është i përkohshëm. Dhe duke bërë këtë, le më kupton që jemi arkitektura një është katastrofë për Beratin, sa si arkitekturë. Nuk e di që mund të flasë për arkitekturën, ti kur s'ke bërë asnjë gjë për veten tënde. Për Beratin është katastrofë. Për arkitekturën nuk ajo që shohun atje po. Jo, kam mos i di. Spotet dhe filloni me ty. Spotet dhe filloj me ty. Se kam orarin e spotit. Jemi kthyer sërish transmetim të drejtë për drejtë në këtë emision, të fokusuar tek debati që është lidhur që lind nga Universitetet Private në faqen tonë në Facebook Opinion tvklan, mund të vazhdoni dërgoni komentet tuaja dhe të votoni. Zoti Lubonja, se kish kërkuat fjalën. Po, jo, kërkova fjalën në këtë kuptim se në kuptim më të gjerë, pra. Ne kushte keqja e medjave, gazetarët që shkojmë gjithë në për këto universitet, në këto televizione, që do të shkoni dhe ju të bërni në i master. Po mundet, nuk e di. Ka një të keqet madhe. Shoqëria ka atë që quhet pjesa e vetë intelektuale. Apo jo? Po. E cila duhet jetë pjesa më kritike e shoqërisë, e cila duhet jetë pjesa që në një farë mënyre duhet i bëj edhe kritikën sistemit për ta korrigjuar, për ta kolauduar, edhe për ta ndryshuar etj. Dhe kur gjithë pjesa më intelektuale është e futur në këto interesa, është e lidhur me interesa, po thoni. Po, sepse Çili tha, jam më i lirë, tha. Tani, si mund t'jesh me i lirë, ti, edhe për të bërë kritik sistemit, edhe shtetit, nuk flasë për Çilin vetë, kur interesat e tua janë varë nga politika, politika ty të bën një favor ose një disfavor, sepse të duhet të bësh një kampus atje, apo të heq një taks, apo të vë një taks. Apo jo, nuk mund t'jesh i lirë, për shembull. Po dhe gazetari që punon për Çilin, nuk mund t'jetë i lirë. Pse? Sepse e paguan Çili dhe Çili ka këto interesa. Dhe kështu është gjithë sistemi që është ndërtuar këtu tek ne. Dhe në këtë kuptim, duke u marë pjesa më intelektuale e shoqërisë dhe duke u futur në këto interesa buke goje, po i quajmë, neve humbasim
mund të jetë kritikën ndaj sistemit, mënyrën për të korrigjuar. Nuk po them se do të ishin te universiteti privat shtetëror më të lirë. Universiteti shtetëror ka problemet e veta. Unë jam dakord me atë që thotë Çili, që universiteti shtetëror këtu është universiteti i qeverisë, i qeveritar. Domethënë këta kur nuk e donin atë Shezai Rrogën se ishte me Ilir Methin që ishte në opozitë atëre, e bën ligjin që rektori zgjidhet 4 vjet. Kur morën dhori kulen që e kishin vetë, e bën ligjin që rektori zgjidhet edhe 4 vjet tjera. Po nuk e bën universiteti publike, e bën ministria. E bëri ministria, pra, do më thënë shteti nuk i ka lënë universiteteve tona dhe publike, shtetërore që si dush, pavarësinë, i kontrollon rrogat, i kontrollon këto, gjitha këto. Pra, përsëri, problemi mbetet. Por, unë mendoj që thithja pastaj se ky sistem ka problemet mëdha. Ky sistem ka probleme. Në qoftë se njerëzit paguen aty, nuk i bëjnë dot as kritik. Po mbetemi, mungesa Zotë, kam përshtypjen se keni diçka tjetër, nuk doj për një breng timen, sepse jam i dëshpëruar që nga niveli debatit, duhet ta ngrinim më lart debatin, ta bëjmë më konstruktiv dhe ta shikojmë realitetin në sy. Unë do të thosha, realiteti në Shqipëri është ky. Ne kishim një sistem me një numër të kufizuar studentësh dhe u rrit. Ajo që thotë zoti Lubonja për ato licencat, për disa që nuk funksionojnë. Një pyetje këtu. Nuk është përgjegjësia e shtetit. E kishte të pamundur shteti ta zgjeronte shteti këtë kapacitet? Shteti e kishte të pamundur me kapacitetin që kishte universitetet. Pra, ka kaq shumë i ka rritur kuotat në universitetet shtetërore dhe nuk ka më, dhe u gjin një zgjidhje universitete private. Kjo është arsyeja që zoja Luarasi më keq kupton. Nuk e kam ke mbrojtja e privatit, por u gjin në një moment kur ju përgjigj këtyre kërkesave masive të rinisë. Unë po ju çoj mbrapsht në vitin 2005. E dini ju si janë bërë, më falni. E dini ju si janë bërë konkurset në vitin 2005 kur shpërtheu ai lloj korrupsioni nëpër stadiume, nëpër sallat mëdha e tjerë dhe u fut matura shtetërore. Unë kam hyrë në zjarr në vitin 2006 për të udhëhequr gjithë procesin maturës shtetërore dhe sot qeveria ka ndërtuar sistemin merit preferencë, që studentët shkojnë në bazë të meritës në universitetet shtetërore. Universitetet private. Edhe kjo nuk është dhaj shumë e vërtet. Kjo është plotësisht e vërtet, në qoftë se ne kemi problema administrimi është çështje tjetër. Unë ju garantoj për pjesën që ndaj bashkë me kolegët që kam në Departamentin e Gazetarisë dhe Komunikimit, që cilësia e studentëve 10 vjet përpara që ne bënim vërtet një konkurs gazetarie, është shumë e mirë se sa cilësia e studentëve që vjen se e ka preferencë të 6 gazetarin. Ajo është çështje e tij. Jo, nuk është çështje e tij, është çështje e maturës shtetërore, se i ke dhënë një listë me 10 lëndë që të zgjedhja 10. Jo, një minutë. Megjithatë ky është diskutim tjetër. Le ta mbaroj. Prandaj po them. Atëherë, të shkojmë në dy çështje tjera. Unë po jap një botim, i cili ka dalë javën e kaluar. Në Bukuresht është zhvilluar konferenca e ministrave të arsimit për procesin e Bolonjës, për zhvillimet që kanë ndodhur në këto vende, 47 vende që janë bashkëngjitur Bolonjës, dhe ka gjetje shumë interesante dhe ka rekomandime shumë interesante për të bashkëpunuar publiku me privatin, atë që qeveria ka deklaruar si partneriteti publiku me privatin. Problemet ekzistojnë në dy palët, por unë e shpreh edhe me një lloj kënaqësie sot. Përpara disa vitesh ka qenë një luftë më e egër midis publikut dhe privatit. Sot ka një bashkëpunim më tepër. Po pse ka qenë një luftë më e egër? Në çfarë kuptimi? Është paragjykuar. Po vjen keq zotëri, po universitetet private shumë vite përpara ishin totalisht vetëm me pedagog të universitetet publike. Kurse tani kanë universitetet kanë edhe të publikut, kanë edhe atëherë si mund të ishte në një luftë ashpër. Shumë masa letësuese. Kur universiteti publik jetonte programi Brengenit, fondi ekselencës dhe shumë kualifikime të njerëzve që kanë kryer brenda vendit e kanë pasuruar personelin akademik në Shqipëri. Atëherë unë them që lufta më ashpër mund të jetë tani, po jo atëherë. Janë përvijuar dhe zhvillime strategjike të arsimit lartë. Atëherë, unë dua të them të përqendrohemi tek zhvillime strategjike të arsimit lartë. Pra, shteti merr përgjegjësi në momentin e parë kur licencohet, plotësohen disa parakushte dhe nëse nuk hapet, është përgjegjësi e atij institucioni që nuk e hap, por shteti merr përgjegjësinë kur ai falimenton dhe studenti ka në vitin e parë apo të dytë, shteti i ka bllokuar llogaritë bankare dhe i transferon në universitetin shtetëror. Kjo është përgjegjësia e shtetit dhe shteti nuk i është mangur kësaj përgjegjësie. Së treti, më fal tash po flasun ta mbaroj. Po ju folën dhe u sipërpreva. Ke shumë të drejtë, po vetëm një ndërhyrje e vogël. Do të thënë, unë nuk mendoj se ne po flasim se ku do shkojë ky student në momentin që falimenton. Po unë po flas për zhvillimin e Shqipërisë. Ju doni që ditën e parë jam në universitetet të provincës. Unë isha dakord me juve që në fillim fare kur ju thash që ti japim karakter konstruktiv. Isha dakord me pjesën që duhet shtuar numri i të rinjve student në Shqipëri. Ta diskutojmë.
ndalojmë se statistikisht jemi mbrapa vendet e tjera. Do me thënë, unë e di që janë disa universitete që s'do falimentojnë kur ato. Edhe nuk do dali kur përgjegjësia juaj që t'i çoni ato ke shtetëror. Atëherë, qeveria është deklaruar, sistemi është zgjeruar, nuk ka më nevojë për zgjerim sistemi. Tash ka filluar cilësia. Ju e dini provimin e infermierëve, që 40% e kaluan provimin, sepse kanë filluar profesionet e rregulluar dhe shteti ka dhe sistemin e kontrollit përmes provimeve të tilla. Pra, janë sofistikuar mekanizmat për kontrollin e cilësisë dhe po zvoglohen gjithmonë më shumë hapësirat e abuzimit dhe të prodhimit të diplomave të cilësisë të dobët. Kështu që ka një vullnet të spikatur dhe ka një dëshirë tashmë për të bashkëpunuar. E dini ju se çfarë bën universitetet private? Unë do thosha që ata i bën mirë edhe universitetet shtetërore ose publikut. Sepse futën disa modele të reja të mësimdhënies, sepse mësimdhënia që e bërin çik dogmatike. Së dyti, futën disa disiplina të reja apo disa lëndë ndërdisiplinare që janë më afër kërkesat të tregut. Së treti, gjetën një hapësirë më të gjerë për të shpalosur lirinë e tyre akademike. Në këtë mënyrë, kjo konkurrencë e ka shëndoshur situatën në arsimin e lartë. Pa diskutim, unë jam totalisht universitare, janë me shumë rëllari që i kanë bërë sektori privat. Ajo që është shumë interesante në fakt që duhet përmendur edhe që u cek pak tani në fund është që një ndër gjërat që pritej nga universitetet private, në fakt ishte një marrëdhënie më e mirë dhe më e lidhur me tregun e punës. Zoti Musai e përmendi me drejtë që neve kemi një përqindje shumë të ulët të studentëve në fakt, por fatkeqësisht po shikojmë me strukturën e ekonomisë sonë, dhe censusi i fundit tregoi që neve nuk e kemi nevoja dhe kërkesa për këtë volum të jashtëzakonshëm të kualifikimeve që dalin nga universitetet tona, qoftë publike që shtetërore. Pra, një ndër problemet që kemi ne është se nuk ka një lloj marrëdhënie si thua matje pulsi midis tregut punës. Po, edhe që tha zoti Lubonja. Ne kemi për shembull del që sipas censusit të fundit që ka diku te 97.000 biznese, të cilët 60% për tyre janë kafe, bare, restorante. Po shikojmë se sa ofrohen diploma universitare për specializim turizmi janë minimale. Po, ky është problem tjetër, arsimi profesional pasaj. Jo, po edhe të larta, kualifikim të larta, për shembull. Po, arsim profesional po them dhe i lartë. Jo, po, pikërisht, ose nëse shikojmë për shembull ne kemi vetëm 1% ndërmarrje të mëdha dhe kemi ku punëson diku te 30% punonjësve. Tani, sa kemi neve, po themi, një lidhje dhe rëndësie, po themi, me mira avokat, kur tregu i punës nuk kërkon kësile kualifikimesh. Pra edhe universiteti privat, fatkeqësisht, ka rënë në një degradë. Por, ajo që pyetje, ju fola pjesëmarrëse, pyetja është konkrete. Ka kontroll siç duhet mbi universitetet private, apo mund të rrshqasin në abuzivizëm që vjen nga këto universitetet, cilat siç u tha, ne po përdorim fjalën shërsim diploma, po ajo diploma me kod shpejtuar, e këto tjerë mund të jetë problem. Unë mendoj dy gjëra këta. Ka apo s'ka? Ka një kontroll që e bën vetë. Se në publik nuk e merr dot për një vit diplomën të bëhesh jurist. Ka një kontroll që po bën tregu vetë. Kemi parasysh që ka një rënje kurbe për sa i përket fryrjes së universiteteve. Sepse kishte një lloj ldhjami që vinte si pasojë e emigrantëve që për shumë kohë ishin larguar, ishin kthyer, por s'kishin pas mundësi me pas arsim privat. Kjo ka qenë një lloj pas arsim të lartë. Arsim të lartë, fal. Dhe kjo ka një lloj toke fertile që dha iluzionin se kërkesa do ishte stabile, do ishte e lartë. Paralelisht me të ka një shqyrje të prurjeve brenda universitetit publik që në farë mënyrë e ka minimizuar dhe mundësinë e marrjes ose shkuarjes së universitetet private në Shqipëri. Që do thotë që sot neve kemi kërkesë shumë të ulur për universitetet private dhe tregu është duke u dukur. Duket në disa aspekte. Kemi lëvizjet e para të shitjes dhe blerjeve së universiteteve private. A ka abuzime po pyes? Nuk po pyes sigurisht tregu i universiteteve private. A ka abuzim se ndoshta një universitet serioz ka vështirësi kurse një universitet që është diplomën. Ajo që po them ka dy nivele brotje. Vetë rregullohet dhe po dëshmon veten drejt cilësisë. Po dëshmon veten sepse ata që ai që abuzon, më fal, pra këtë po thonë. Të dy elementet. Të dy elementet janë futur tani. Elementi i parë është tregu vet po filtron jashtë abuzuesit e dështakët dhe kjo duket edhe në faktin që ata 10 që morën licenca sepse ishin në këtë fazën e kioskëzimit, e kuptuam andaj që nuk është aq e lehtë me bëhet punë, duke imituar të tjerët. Dhe së dyti ka elemente kontrolli, të cilin në fakt për hir të së vërtetës është bërë në mënyrë abuziv sepse do të ishin futur të gjithë universitetet, përfshi publikun. Dhe fakti që akreditimi, për mendimin tim, i kanë nxjerrë të gjithë paka shumë. Në rregull. Unë kam dyshime të mëdha për sa përket procesit të akreditimit. Por dhe në këtë aspekt unë më shumë besoj te tregu që i heq dhe i filtron se sa besoj te akreditimi shtetëror, sepse në të njëjtën formë
kontrole. Tregu po flasim për student që s'do të mësoj fare, do të shkot këtë dhe diplomën. Këtë se ndjerja është tregu. Pa këtë po thema kontrollohen, po unë për këtë A ka përgjësi penale. Ora kontrollohen, dakord, a ndodhë as ndodhë, unë këtë më të pyetje. E një dhe zbatueshmëri ligjin në këtë rast është e barabartë me atë lloj mungesë zbatueshmëri ligjin në çdo sektor tjetër. Në çdo sektor tjetër, po. Janë futur dy elementë rëndësishëm, një minutë. Janë futur dy elementë rëndësishëm. Është matrikullimi. Ministria si vjet ka futur matrikullimin, që çdo student ka një numër caktuar dhe ky numër do ta shoqërojë kudo që shkojë. Në gjithë vitet. Dhe nuk mundet të kalojë nga viti i parë vit të ministria. Dhe e dyta është provimi shtetëror i profesionit rregulluar. Çka ka ndodhur? Në provimin shtetëror, në stomatologji, farmaci, aktualisht kanë hyrë studentët tanë. 46% studentë kanë kaluar, po aq sa kemi kaluar dhe neve. Dhe studentët për të parë se si janë studentët, absolutisht në universitetet shtetërore shkojnë studentët më të mirë. Sa përqind ngelin në universitetin tuaj? 46% kanë ngelur. Kanë ngelur? Po, tani, në provimet e shtetit, ka dalë studenti i parë në farmaci me 100 pikë. Studentja dytë ishte nga Universiteti Albanian University me 98 pikë dhe mendoj që ka një vlerësim real, po ato notë që i kemi dhënë ne, atë notë ka marrë dhe ke provim shtetit. Sepse ati është kontrolli digital. Po, ngele me një celular ndorë, qërë kështë? Më thot një print, kam djalin, thot në një universitet, s'po e përmendem, në s'ka rëndësi. Thot, ka student që vinë 2 herë shifen në vit vetëm, thot, edhe kalojnë asë një kontrol, nuk ka asë një gjë. Kaq. Iris. Po, me gjitha të kisha për thënë ja, vetëm sekund. Iris, po? Jo, unë në fakt doja të kthehesha tek pjesa nivelli universitetit. Do me thënë, unë e thash që në fillim fare, ne bëjmë një gabim shumë të madh në qoftë se i fusim gjithë universitetet private në një thes, ashtu siç bëjmë gabim shumë të madh që të themi që publiku që ka e ardhmja e ndritur edhe privati është e keqja e madhe. Unë mendoj që në të dyja rastet ndodhin ka probleme dhe mendoj që kjo është problem absolutisht e para mbi të gjitha ka lidhje drejt për së drejti me shtetin. Sepse në qoftë se ti nuk forcon kontrollin për mënyrën se si funksionon kjo gjë, pa diskutim që po i le gjërat të rrite në mënyrën e tyre të lirë, nuk mund presësh që njerëzit kenë një vetë ndërgjegjësim për ta realizuar. Kemi një menalitet gabuar për kontrollin. Në falë ta sqaroj. Unë doja të thoja... Unë dakord jam. Duhet kontrolli, por nuk është çështja për të quar ekipe inspektimi për kontrolle të tjerë. Shteti po ndërton disa mekanizma. Matrikullimi është i pari, i cili në sistem e ndjek studentin kur ka filluar, çfarë probleme ka dhënë, si është vijshmëria e tjerë. Dhe së dyti, ne kemi një problem në arsimin tonë të lartë në të dy palët. Mekanizmat e vlerësimit të brendshëm të cilësisë. Ne nuk po na funksionojnë si duhet të organizma, të cilat në mënyrë ligjore e kanë të detyrueshme të raportojnë publikisht raportet e vlerësimit të brendshëm, që atëherë të shikojmë dhe pastaj të verifikojmë se çfarë bëjnë këto universitete. Në qoftë se ne nuk investojmë, qoftë tek privati, qoftë tek publiku, për të forcuar këto mekanizma, edhe në kapacitete dhe në procedura, për t'i dhënë publikut informacionin e duhur transparent, atëherë unë do të thosha që kontrolli nuk do të ketë më vlerë. Së treti, ne kemi një mungesë të kapacitete. Ju folët për akreditimin, ju keni të drejtë. Po e dini ju që ne kemi 556 programe studimi në të 3 ciklet në Shqipërinë. Dhe ku janë kapacitetet në Shqipëri të gjesh ekspert për të vlerësuar këto programesh, dhe në shumë raste njerëzit duke qenë se jemi vend i vogël, njihet me njëri tjetrin. Kur e dini se ka kapacitete për t'i kapur atë poshtë filtror, mos i lehtësoni ka shumë. Po edhe ke shtetërori, po pse ke shtetërori? Edhe ke shtetërori për akreditimin. Jo, ka një problem tjetër. Por në qoftë se nuk kishit kapacitete për t'i filtruar në kohë të dytë për t'i akredituar, atëherë do të kishit licencur. Akreditimi është për të gjithë, nuk mund bëhet vetëm për private. Akreditimi është për të gjithë, por ju e dini shumë zoti Musai pse nuk pranoi Universiteti Publik që të hynte në këtë akreditim, apo jo? Sepse kishit një letër me 12 pika nga rektori i Universitetit të Tiranës, i cili kërkonte të dinte kush ishte grupi ekspertëve që e bënte akreditimin, cilët ishin konsulentët e huaj që ju kishit punësuar, a ekzistonin ata konsulenta apo jo. Çfarë metode studimi tregu ishte nisur për të realizuar këtë akreditim. Pra, gjëja e parë njerë, në një shtet normal, funksionon mbi një bazë transparence jashtëzakonisht shumë të madhe. Sepse pa diskutim që Universiteti Privat
nga pikpamja e logjistikës, gjërat i ka shumë të mira se sa një universitet publik. Por, unë mendoj që këtë nuk e bën, kjo godin e mirë... është kompania më e mirë në Europë. Unë nuk mendoj që studentin e mirë e bën një godin e mirë. E ka kontraktuar BE-ja. Ka kompania më e mirë gjermane në Europë. Unë mendoj që ju takon të juve që të bënit publike dhe transparente për të gjithë universitetin publik, se cilat ishin të gjitha mënyrat sepse kërkoj akreditimi, kush e bënd akreditimin dhe cilat ishin studimet e tregut nga cilat ju ishit nisur për të realizuar këtë gjë, apo jo? Kjo bëjë në kuadrë e projektit bankës botërore, duhet vlerësuar sistemi. Është marrë kompania më e mirë në Europë. Para që ti një vlerësim nevojash, edhe shikon se ku është tregu, dhe pastaj janë nisesh për... Henri, ti e di më mirë nga të gjithë këtë që për të realizuar një gjë, në fillim bën një analizën se ku je, transparente nuk gjeni. Tani bie dakord që procedura ka qenë shumë transparente. Sistemi publik dhe shtetëror, privat dhe shtetëror në gjithë Shqipërinë, po jo. Unë e di çfarë... A bie dakord apo jo që duhet nga një vlerësim i besueshëm me një kut me një mas? E di me çfarë bie dakord unë, edhe mendoj se ne të dy, për shembull, që kemi një mik përbashkët, edhe që na e ka treguar dyve historinë, dim rastin e një studenti që ka marrë diplomë në një universitet privat pa shkuar asnjëherë, apo jo? Por ama, ne të dy... Unë si qytetari mirë, po ta dija këtë do të nëntoja, me siguri e di vetëm ti. Jo, atë e dim ne të dy, edhe pa diskutim që e dim ne të dy, se kemi qenë në një tavolin, por ne të dy nuk dim rastin e një studenti. Kemi vetëm një pyetje. Mo ta mbaroj. Ne nuk dim rastin e një studenti që ka mbaruar universitetin publik, pa shkuar një në shkollë, edhe duke korruptuar gjithë pedagogët që pas ka pasur ai në 4 vjet. Lokal ti pas në një gjë kastër Korçë, Shkodër. Atë mos e thuaj. Nga kjo pikpamje, unë do thoja që nderuar kolege, a jeni dakord? Atë mos e thuaj. Nderuar kolege, a jeni dakord që të vijë? Mos i kategorike. Atë mos e thuaj. Unë kanë qenë rektor në Universitetin e Elbasanit dhe pas vitit 97 deri tani më kanë ardhur në atë kohë të paktën 10 hetues për të verifikuar firmën time. Ka qenë firma ime apo jo? Atë mos e thuaj. Por, unë duhet të them... Po kur manipulohet firma jote, unë po them firme pa manipuluar, nuk po flasë për firmat manipuluara. Të dënuar ligjërisht. Jo, po këta janë dy gjëra të ndryshme që po thoni juve. Është shumë e shëmtuar. To që thoni ju janë dy gjëra të ndryshme. Unë nuk po flasë të manipulohet firma. Kjo është kthyer në fenomen global. Kolege, a jemi dakord ta renkojmë universitetin shqiptar në të gjitha detet, në të gjitha mos e bëj. Kjo do të denuar ligjërisht. Po. Tani, mendimi im është ky që ndoshta mund kishim, pas kemi kohë për diskutuar edhe çfarë mendojmë se duhet bërë në një farë mënyre për ta përmirësuar. Kjo ndoshta është më kryesore. Që është kryesore, kupton? Sepse ajo që tha zoti Musai që s'ka shteti mundësi kontrolli, kjo më duket pak e... Jo, më falë të maroj, nuk ndërpreva, ta tha mund pastaj. Deformuat fjallën time. Mos themi se s'ka se si kontrollohet. Kontrollet pile bëhen nga shumë aspekte. Ka dhe kontrol... Për shembull, mua më kujtohet, se neve asgjë s'kemi shpikur vetë se i kemi marrë dhe piramidat atje. Mua më kujtohet në gazetaria, në Itali, çfarë bëri? Shkon te gazetari, si shkojnë këta fix fares, për shembull, shkon te aty dhe bënte tratativa me një pronar të një shkolle X të larta, nuk e mbaj mend në Itali, që merreshin këto, edhe i thoshte sa, jo kaq euro, jo kaq 1000 euro, jo 2000 euro, jo 5000 euro bë pazari, gjithë pazari dolin televizion. Domethënë, ka forma për të kontrolluar se si bëhen këto shteti. Duhet them, nuk janë për shtetin policor, po forma shteti ka për të kontrolluar, për të ditur se çdo të, po çdo të di. Për mendimin tim, nuk do të di sepse nuk e intereson të di. Tani, problemi është ky, ne sot e kësaj dite nuk kemi të qartë si Shqipëri, nuk kemi një vizion të qartë as nga maggioranca në pushtet, as nga opozita, se për një normalizim të kësaj, se kjo është anomali kjo që ndodhë. Në qoftë se do t'i mbështesim privatët, si duhet bëjmë që të bëhen fondacion non-profit, si duhet bëhet me publikun, çfarë vizionin nuk... Kjo është një kaos i madh që përfitojnë njerëz, por nuk ka rregull këtu. Dhe unë jam për këtë, që do t'ishte mirë, që këto kanë krijuar një përvojë, këta privatët, skepse e hedh këtë përvojë, por kthimi politikat për kthimi këtë non-profit për të kontrolluar, për të rritur domethënë një ana tjetër fuqizimi i universitetit publik, këto duhet të ishin strategji kryesore, ndoshta shteti nuk i ka fare në përkundazi ul investime dhe ka lëshuar gjithçka në duart. Shumë pozitivisht këtë shqetësim që thot Fatosi edhe me evolimin e pikpamjeve personale gjatë këtyre 6 vjetëve ke Universiteti Evropian.
Çfarë vëre? Vëre që në të vërtet, modeli themi anglosaksoni pronësisë, ose modeli dominant i pronësisë, është më i qëlluari, sepse zgjidh njëkohësisht. Jo vetëm lirshmërinë e menaxhimit, efikasitetin e menaxhimit e kështu me radhë, pra të gjitha elementë të motivimit privat ose sipërmarrjes lirë në këtë çështje, por e kufizon strukturën që të orientohet aq shumë drejt fitimit, aq sa për të prishur disa parime etike, disa parime që nuk janë të përshtatshme për këtë gjë. Unë personalisht do të isha, edhe kam thënë edhe publikisht, do të isha i gatshëm që nëse në Shqipëri do të kishim një reformë, ajo që quhet reforma e financimit, pra do të kishim një parim të drejtë të konkurrueshmërisë në gjithë sistemin, duke abstrahuar nga struktura e pronësisë, kush është pronësia. Po si mund të abstrahosh nga kjo? Po pra, s'ka rëndësi nëse është shtetëror, nëse është jo publik, nëse është i kishës, nëse është i fondacionit, nëse është i xhamis. Jo, ka rëndësi shumë. Si mund të jetë kjo e pa rëndësishme? Ma lër të abstrahoj. Pra, e rëndësishme është sistemi të funksiononte mbi të njëjtin parim, të mbështetej studentit të gjithëve. Unë nuk do shifja fare për problemin që universitetin ta kthenim në një organizat jo fitimprurse. Edhe do ishte edhe do ishte një sakrificë në thonjza, një dëshmim i asaj që pse ky sektor ka për të bërë në arsimin e lartë privat në Shqipëri, në arsimin e lartë në Shqipëri, pse ka qëllime strategjike dhe pse, si thuash, duhet që të vim në një sistem me të njëjtat parime, se vetëm kështu do shkojmë përpara. Po, spotet publicitare kthehemi për pjesën e tretë. Jemi rikthyer sërish transmetim të drejt për drejt në këtë emision të fokusuar tek universitetet private, skeptikët dhe mbështetësit, nëse ta quaja kështu. Kishit vetëm një ndërhyrje të vogël sepse do të lidhem me gazetarin Adri Nurellari tani për. Jo, ndërhyrjen e kisha në lidhje me ato që vetëm sa më përmbledh, as lutem, po. Që sa po tha zoti Çili përpara se të hynte publiciteti, që ka lidhje me pjesën që publiku dhe privati duhet të kenë të njëjtën konkurrencë për të përfituar fondet nga shteti. Unë them që nuk mund tjetë e njëjta mënyrë, sepse ne hymë në një garë që nuk është e ndershme. Hymë në një garë me pedagogë që janë shumë pak të paguar, me pedagogë që janë super të paguar, hymë në garë me studentë që super paguajnë dhe me studentë që pothuaj se nuk paguajnë, kështu që kjo nuk do ishte absolutisht... Si ishte kjo nëse kuptova? Nuk e keq kuptuar. Jo, nuk jam keq kuptuar. Dakord, unë atëherë reforma e financimit do të kishte parasysh reforma e financimit do me thënë që studentit ja për ca bono në dorë, të tregojun se si e kam kuptuar. Dhe ai le të shkoj ku të doj, që do me thënë, këto fonde që përpara i fiton të universiteti publik, tani, me ndihmën e shtetit, mund t'i fitoj universiteti privat. Që do me thënë, më falë një sekund tani ta shpjegoj se e kam shpjeguar unë, pastaj ja ma thuaj ti si e ke kuptuar. Nga ajo 100 lek, që deri tani shkonte tek universiteti publik. Tani, ka shumë mundësi që tek universiteti publik të shkoj 50 lek, 70 lek, 80 lek. Dhe pjesa tjetër shkoj tek private. Dhe pjesa tjetër të shkoj tek private. Në bazë të zgjedhjes personale të studentit, vendimit lirë. Çfarë të mire i bën kjo universiteti publik? Edhe para përgjegjësisë për performancën. Më thuaj çfarë të mire i bën. Edhe para përgjegjësisë për performancën. Kjo gjë e bën fonde tjera me tani kjo gjë e bën edhe kjo gjë e bën edhe universitetin publik, një lloj siç ka ta ndisur radio televizioni publik shqiptar, që shkatroje për të ngritur privatin. Edhe më duket sikur funksionon i njëjti mekanizëm. Shkatroje për të mizotuar privati është e pandershme. Një koncept i ri për mënyrën e sjelljes së shtetit në sektorin e arsimit privat do të nënkuptonte paralel dy gjëra. Elementi i parë, lirinë e plot, autonominë e plot të universiteteve shtetërore për të vetë menaxhuar, për të përcaktuar vetë kuotat, tarifat, pagat, investimet dhe gjithë gjërat e tjera. Me përjashtim të rastit që ti e vë çmimin sa të duash, kurse universiteti publik e ka të detyruar çmimin. Se ta vë shteti. Edhe një herë, kjo është Po kjo është garë e pandershme. Të lutem, probabël, pra, diskutimi është, do të nënkuptonte që dhe ju ta kishte lirshmërinë e tarifave, caktimit vetë tarifave, kuotave, pagave, shpërblimeve, fondeve për edhe të bjen ata që s'ka lekë për paguar. Universiteti Pennsylvania është universitet publik shtetëror. Ka tarifat e treta ose të katërta në renditje më të larta në Amerikë. Pikërisht sepse ka këtë lloj pavarësie. Po jo se rihapim debatin nga fillimi. Jo, po e di debati i financimit është tjetër. Ore, un kam një gjë, sepse flasja me Amerikë, Anglia, Gjermania e tjera. Tashi un dua të them këtë. Mos i referohemi sa era intereson privati, i shkojnë ka Amerika se, domethënë, jemi në Shqipëri, jemi në një vend të vogël, nuk kemi ne mundësi sepse Harvard University, zotrinj,
Harvard University thërret fëmijët e milionerëve indian që shkojnë atje, kinez, e me radhë që vë ato shifra. Dhe prandaj mbahet, dhe përsëri është jo profit. Tani, le të kthehemi në Shqipëri në një vend të vogël që ku si mundet, prandaj mendimi im është që e para ne kemi një model pak a shumë evropian dhe duhet t'i shkojmë modelit evropian, i cili publiken e ka ruajtur me fanatizëm sepse jep mundësi barazi për shumicën e popullsisë dhe shumë e rëndësishme si kriter. E dyta, sepse jemi vend shumë i vogël që s'kemi kaq shumë burime, pra me pak kursime që kemi duhet t'i kullundrisim mirë ato, nuk mundet që, domethënë, unë jam partizan i një publike, po i një publiku i cili nuk kontrollohet nga qeveria në të kuptimin e keq fjalës, po një publike e cila funksionon në mënyrë demokratike dhe në mënyrë më të mirë. Parata e shqiptarëve duke u hudhur te publika më pak do të zbusnin dhe polarizimin, se ne po vujmë nga një polarizim ekstrem. Ti ke njerëz që i çojnë fëmijët nëpër shkolla nga 600 euro, paguajnë, tjerët janë mizerabilitet atje. Në këtë polarizim ti don ta thellosh polarizimin, absolutisht politika duhet të jenë të kundërta. Problemi është që shkojmë garën midis universitetit privat dhe publik. Ne do të shkojmë garën midis universiteteve shqiptare dhe universiteteve kombëtare. Sfida kryesore jone është se sa do jenë burimet tona njerëzore përkundrejt botës dhe tregut ndërkombëtar, që do të thotë që në kushtet e tilla, ku konkurenca është kaq e fortë ndërkombëtare, nuk ka se si të mos tregohemi evolutiv dhe nuk ka se si të mos gërmojmë që universiteti publik të marrë financime private dhe universitetet private të fillojnë konkurrencë të ndershme me universitetet publike. Po, vetëm shkurt, lutem. Asnjë shtet sot, edhe shtetet më të zhvilluara, po flasim Austria, Gjermania, nuk kanë luksin me që të Suedia, për shembull. Suedia mbas shtetit më social i mundshëm. Suedia prej 2 vitesh ka vendosur tarifa në rregull. Asnjë shtet nuk mund të ketë luksin të garojë në të treg kaq të egër ndërkombëtar pa u futur në logjikën private. Edhe Britania sapo ka futur tarifa gjatë, çdo më thon tarifa, pse ngatrohet? Që të jetë vetëm logjikë private ajo. Ajo do të thotë që ai sepse e vën në konkurrencë të lirë, jep autonomi dhe mundson që kostoja, a më pyetem, po gjë përgjigjen e për tregoj sjellshëm. Jo, ti po manipulon. Ti thua, ta the përgjigjen, nuk pastaj më pyet mua. Jo, po. Edhe vër pikë pyetje ndeshmërinë e kalësime. Më falni minutë. Më bëre pyetje, gjë përgjigje, pastaj vër në pikë pyetje ndeshmërinë e përgjigjesime. Publik që vë tarifa, çdo më thënë. S'ka me sjellje burr tani. Më bëre pyetje dhe gjë përgjigjen. Çdo më thënë tarifa, ma jep pra përgjigjen. Universitet publik që vë tarifa, çdo thotë kjo. Të vendoset në kostot e tregut e të konkurrencës së lirë, ku kostoja e ofrimit të produktit, të shërbimit, t'i afrohet sa më shumë kostës reale. Tashi të them unë verionin tim. Jo, më fal. Dhe këtë po e bën Austria. Po më fal më zotri. Ti thua që ai vë tarifa për të futur në konkurrencë me diçka që nuk ekziston në Suedi. Sepse Suedia ka universitete publike. Ka dhe private. Ka shumë pak dhe nuk është... Janë duke u rritur, po. Nuk është konkurenca, po është... Tashim, a e the fjallën tënë? Po, ta thua, mbaroj. Nuk është konkurenca, po është nevoja që të rritet cilësia dhe ai thotë, zotri, ti do paguash që të kesh këtë dhe do paguash kaq. Si do të paguash edhe për një spital publik, do paguash kaq. Kjo nuk do të thotë që është nga konkurenca, kjo do të thotë që është nga nevoja dhe unë jam dakord me këtë, po ai kërkon gjithnjë më pak se sa që mund kërkojnë këto universitet private me polarizim të madh. Tash këtu ka një dallim. Vetëm sa më shkurt zoti. Financimi është për problem në gjitha këto universitete sot kudo në Europë dhe në mbar botën. Arsyeja është e thjeshtë. Janë shtuar shumë kërkesat e njerëzve, se është masivizuar arsimi lartë dhe shteti e ka të pamundur që një pjesë të taksave t'ja dedikojë këtyre universiteteve, sepse pjesën më të madhe të taksave ja dedikon arsimit para universitare. Vër tarifa, zotri. Pra, këtë po themi, vër tarifa, po jo, vër tarifa, pse s'vër tarifa? Dhe sot, janë në forma inovative, edhe ka nevojë të arsimohet. Më falni. Janë duke kërkuar dhe forma inovative dhe universitetet publike, duke shkuar deri tek menaxhim privat i universitetit publik. Në këtë mënyrë po gjinden forma të shumta diverse për të mbajtur këto sisteme dhe unë do të thosha, modeli financimit ka një strategji qeveria për arsimin e lartë, modeli financimit favorizon më shumë universitetet publike për kapacitetet, për asetet, për planet strategjike që do të zhvilloj, por ne kemi një mangësi në sistemin tonë të arsimit lartë. Ne kemi institucione
të cilët kanë programe të klonuara dhe nuk kanë misione të diferencuara. Zoti Lubonja tha, unë jam dakord. Ne kemi kapacitet të kufizuara dhe duhet t'i përqendrojmë. Në qoftë se ka deg të juridikut, apo deg të gazetarisë, apo deg të gjuvetuja të shkencës natyrës, ne duhet t'i përqendrojmë dhe jo të klonojmë programe të gjitha universitetet dhe në këtë mënyrë të na bjerë cilësia. Ky është problem që kemi ne dhe është përshkruar në strategji. Drini. Mirëmbrëma edhe një herë. Mirëmbrëma edhe një herë. Ma lidhni Drinin këtu më mirë, ta kem më kollaj në ekranin e madh. Ku duash? Po, si është vota? E para njerë, 275 vota kanë votuar për universitetet, kanë shkuar për universitetet publike me gjithë specifikimin që ne bëm në pjesën e sipërme të faqes, bas specifikimit. Pra çka do të thotë që kostoja nuk do të bënte ndonjë ndryshim në zgjedhjen që ata të cilët do studiojnë, do zgjidhin një universitet privat apo publik. Pra privati ka vetëm 111 vota krahasuar me gati 300 vota që ka universiteti publik. Pra është dukshëm që reflekton përqindjen që është paka shumë. Pra, 35%. 20%. Pak më pak, jo, 20% nuk është akoma tamam, se është 275 vota dhe 111. 111, 333, 270 ca i bie 20%. Mjaft pozitive. Okej, kjo është në vlerësimin tuaj. Gjithsesi për të ndaluar për 10 vjet Drini. Po. Është në vlerësimin tuaj, Çili. E zgjidhim tani atë sërish. Në vlerësimin tuaj, vazhdo, Drin, ne kam provuar të dyja, po eksperienca ime nuk do të kishte rëndësi. Po. Tani të ndalojmë të disa komente. E para njerë, problemi i cilësisë pedagogëve në universitetet private mbetet një shqetësim të pjesa më e madhe atyre që kanë komentuar. Po. Nuk e di nëse ka ndonjë koment studio për këtë? Cilësia e pedagogëve në universitetet private, për çfarë arsye? Po, për arsyen sepse shumica mendojnë që nuk kanë kualifikimin e domosdoshëm. Ky është problemi më i fundit, me thënë drejtën. Ne po shohim çfarë sensibiliteti ka atje, po tani. Jo, më thjesht është thosë si pyetje, ky është problemi i fundit sepse jo, nuk është shtuar si pyetje kjo. Ky është shqetësim që ka ardhur thotë. Në pjesën më të madhe të komenteve, ky është një shqetësim vetë, pra cilësia e pedagogëve në universitetet private. Tjetër, shqetësimi që reflektohet më shumë në universitetet publike lidhet me oraret e mësimdhënies dhe me rregullat në zbatimin e këtyre orareve. Në publiket? Në publiket. Pra këto janë dy pikat kryesore që janë të orientuar? Po, dhe çështja e Kosovës, raportet që kanë diplomat në Shqipëri me gjithë studentët që vinë nga Kosova dhe akreditimin e tyre, njohjen e tyre në fakt për të qenë korrekt në Kosovë. Nuk e di si funksionon aktualisht. Si funksionon, zoti Musai? Njëhet në Kosovë. Diploma e lëshuar nga Universiteti i Tiranës, njihet automatikisht? Po, njihet, ka marrëveshje për këtë. Në mënyrë automatike. Po, në mënyrë automatike njihen. Pra çdo student i Kosovës i diplomuar në Tiranë automatikisht njihet në Kosovë. Dhe studentët tanë që kanë diplomuar këtu kanë shkuar në 10, 15, 20 universitetet perëndimit pasi problem në ciklin pasardhës, në master ose më lartë. Që është? Ne ka ndodhur neve me studentët e stomatologjisë farmacisë. Të cilët? Po, na kërkojnë duam akreditim ndërkombëtar. Po ne kemi shqiptar, jo, po shqiptar nuk është i lidhur me një ndërkombëtar. Ky është problemi që kemi me Kosovën. Universitetet private janë bërë si kurset për drejtimin e automjetit. Thonë të tjera mesazhe, shitje diplomash, përdoret masivisht e diskutuam dhe ne. Kjo është pjesa më e madhe e mesazheve. Faleminderit Drini atëre. Nuk e di nëse besoj që s'ka ndonjë koment tjetër, jemi prej 1 orë 45 minuta në transmetim të drejtë për drejtë në këtë emision të fokusuar tek ato që quhen pak a shumë skepticizmi që shoqëron të arsimin privat. Në fakt një debat tjetër ne do përqendrohemi tek niveli i arsimit lart, duke fokusuar dhe tek cilësia e universitetit publik që po ashtu është mjaft problematike. Ndërkohë unë ju uroj natën e mirë dhe mirupafshim, do rishihemi sërish nesër mbrëmje në orën 22:30 minuta.